Mirëmbrëma dhe mirë se vini në Real Story. Debati për rishikimin e historisë është po aq i vjetër sa dhe historia vetë. Zakonisht në vende të tilla si Shqipëria, historia fillon është ciklike. Pra fillon nga zero sa herë që dikush vjen në pushtet. Dhe pikërisht kjo simbiozë e pushtetit dhe fiksimi i tij me historinë ka bërë që shpesh herë në ngjarje të shumta të shkuara son të jenë në mjegullën jo të informacionit sesa të dezinformacionit apo të përdorimit të saj për arsye momentale, për atë momentit, kryesisht pra arsye me sfond politik. Prandaj sa herë rikthehet debati për rishikimin e historisë, sigurisht nuk i shpëtojmë dot edhe subjektivizmit, përse ta rishikojmë historinë, përse ta riciklojmë figurën e Enver Hoxhës, pra dikush mund të thotë. E megjithatë është e rëndësishme dhe këtë e tregoi edhe kjo epokë e erët e tërmetit dhe e pastërmetit se sa e rëndësishme është të vlerësojmë të shkuarën, sigurisht për të marrë vesh saktësisht si është ajo dhe për të nxjerrë mësime për të ardhmen. Përndryshe, historia rrezikon të përsëritet. Sot në program do diskutojmë pak sërish për historinë e luftës së dytë botërore, e cila jo vetëm që nuk është rishkruar, por vazhdimisht është ridebatuar dhe asnjëherë nuk është arritur një konsensus për këtë. Aq sa sot më shumë paradoksalisht i besojmë për ato pra pikërisht atyre që na pushtuan gjermanëve. Dokumentat gjermane të luftës dytë botërore janë dokumente të cilat sqaruan dhe ndan një herë e mirë për shembull një debat vjetër, datën 28 apo 29 nëntor të çlirimit të vendit, pra ditën kur Gjermani i fundit pra u largua nga territori i Shqipërisë, një debat i cili vazhdonte prej 30 vjetësh, por që në fund nuk e përfunduam ne, pra po e përfunduan pikërisht ata vetë, pra gjermanët. Dhe e kam bërë këtë në një emision 2 vite më parë me doktorin e shkencave historike Marenglen Kasmi, cilin e kam sot me mua në studio. Marenglen, mirëmbrëma, faleminderit që jemi sërish bashkë. Mirëmbrëma, faleminderit. Pse është kaq paradoksale dhe kaq kontroverse si temë çështja e rishikimit të historisë? Është politizuar mjaft në këto 30 vitet e fundit, por po ashtu është bërë pre dhe emocioneve për sa i përket rishikimit të saj. Dhe këtu kam parasysh emocione se gjithmonë çdo luftim, si çdo gjë ka dy anë, kështu që në një farë mënyrë të dyja anët, të dyja palët e këtij konflikti, po i them, janë përfshirë emocionalisht në të, por duhet theksuar që më së shumti në këtë konflikt është rikthyer apo si të thuash ka hyrë në një proces revizionizimi ajo palë e cila shikon pra qëndrimin e saj gjatë luftës më tepër në krah të poshtuesve se sa kundër tyre. Kështu që ky proces i cili ka hyrë në madje mund të themi në këtë vitin e fundit ndoshta në dinamikën e tij më të fortë për sa i përket zhvillimit, ka shkaktuar po ashtu një problem të madh të shqiptarët për sa i përket në pikpamje të përçarjes së mendimit, jo vetëm mendimit, por edhe qëndrimit ndërmjet tyre, sepse për aq kohë sa një debat historik kthehet në një debat politik, emocional dhe aq më keq ndonjëherë edhe në debat përfitimi, sepse ka gjëra që ndoshta edhe mund të përfitosh ekonomikisht nga ky debat, atëherë impakti që ka në shoqëri kjo gjë sa vjen dhe bëhet pra më i fuqishëm, palët ndahen, nuk diskutojnë më dot për gjëra të përbashkëta për të cilat ne kemi dokumentacion të mjaftueshëm, qoftë shqiptar, por akoma më tepër dhe nga arkivat e huaja të cilat në këto 30 vitet e fundit janë bërë të aksesueshëm. Në këtë kuadër, një arkiv mjaft i rëndësishëm që plotëson një dimension po ashtu të rëndësishëm në shikimin e historisë janë dhe arkivat gjermane, pra dokumente të cilat janë hartuar pikërisht për pushimin e Shqipërisë, dhe këtu dua të theksoj pak natyrën e këtyre dokumenteve, sepse do flasim për këtë sepse për këtë jemi mbledhur, po duhet kuptoj faktin, sigurisht ka dhe çështje përfitime, si shtat dhe ju, çështje përdorimesh, fakti që sot ajo ndarja që ndoshta vazhdon, që ka nisur ndoshta nga mukja, vazhdon paradoksalisht edhe sot e kësaj dite duket ndonjëherë reflektonin sigurisht e njëjta ndarje e krave politik, por sa ndikon fakti që ndoshta themi dëshmitarët e atyre ngjarjeve sot janë akoma gjallë, pra nuk është bërë një shkëmbim i plot brezash, le të themi, që besoj do ta ftohte situatën apo jo. Patjetër, po për aq kohë sa ende sot artikulohen gjëra të tipit ne na duhet një pajtim kombëtar, sigurisht që kjo gjë tregon që debati jo vetëm që nuk është i mbyllur, madje është ende, siç e tham pak përpara, më i nxehtë, sepse vetë fjala pajtim kombëtar përbën në thelb një konflikt i cili më së shumti është i paqen.
Ne kemi nevojë për një reflektim kombëtar në pikpamje të historisë, sesa për një pajtim kombëtar. Dhe për të ardhur ajo që thatë ju, kur themi reflektim, do të thotë që secila palë shikon veprimtarinë e saj historike dhe reflekton ndaj saj. Të dyja palët kanë nevojë të reflektojnë. Por në momentin kur njëra palë vë në pikpyetje të gjithë zhvillimet, duke kërkuar të revizionizojë ato, pra t'i përmbysi plotësisht, atëherë sigurisht që debati vazhdon dhe bëhet ende më i egër. Pra, ajo fjala apo termi pajtim kombëtar në opinionin tim nuk qëndron, por ne kemi nevojë për një reflektim kombëtar. Që është qarta pajtimi është fjalë e madhe, po për shembull është pak ditë më parë kur pash kancelaren Merkel që shkoi në Auschwitz dhe ajo s'ka një lidhje konkrete edhe për faktin se ai përket Gjermanisë lindore, pra është me origjinë nga Gjermania lindore, po në çdo rast nuk ka një lidhje të fort saj me themi personale me nazizmin, po shkon aty, reflekton, rikërkon ndjes. Kjo duket edhe Gjermania, me thënë vërtet, nuk është një vend deri para 45-s, me një vend me një kulturë të jashtëzakonshme demokratike, le të themi. Dhe Gjermania nuk ka patur në një historik të jashtëzakonshëm demokratik si Britania apo si Franca. Pra ka qenë një vend autoritar në mbyllur madje. I mbyllur dhe kjo, si duket solli dhe pasoi ardhen edhe të Hitlerit në pushtet. E megjithatë, në këto 50, 60, 70 vjet duket se reflektimi gjerman është i thellë. Neve kjo nuk na ndodh. Nuk na ndodh se ju sillni si shembull Gjermaninë, po këtu më lejoni të theksoj që studimet më kritike për sa i përket Gjermanisë gjatë luftës dytë botërore bëhen pikërisht nga gjermanët vetë. Pra nuk janë as historianët amerikan dhe as ata britanik, por vetë gjermanët. Kështu që ky proces i reflektimit, i cili filloi menjëherë mbas luftës dytë botërore, ku për herë të parë ne kemi parasysh këtu gjunjëzimin e Willy Brandtit, pra kancelarit Brandt, i cili në vitet 70, mes vitet 70 pra bëri shumë buj, është momenti i parë kur Gjermania në mënyrë dhe politikisht fillon dhe kërkon ndjes për ato që kishte shkaktuar gjatë luftës dytë botërore. Kështu që nëse ne presim që edhe atë dinamik që ka patur lufta dytë botërore në Shqipëri na e zgjidhin nga jashtë, përsëri besoj se nuk jemi në anën e dur, sepse duhet të zgjidhet pikëspari vetë nga ne brenda, dhe këtu kam parasysh atë që tham pak përpara, largimi i politizimit dhe më së fundmi të merren me këtë çështje profesionistë, pra historian, të cilët në mënyrë të pandikuar, aq sa mund të jetë pandikimi, sigurisht është gjithmonë subjektiv, se çdo njeri ka bindjen e tij, por në një frym bashkëpunimi, duke ulur në tavolinë të gjitha rrymat e mendimit historik për kohën, të bien në një version të përbashkët. Po do të pyes për këtë, po e di çfarë më përshtyp për shembull, po lexoja librin e Yusuf Kalos për bllogun. Sigurisht ai personazh, ai ka dy personazhe kryesorë me të cilët merret thelbësisht. Me Ramiz Alin dhe me Nexhmie Hoxhën. Dy gjëra që më përshtypin. E para, fakti që ai është dëshmitar okular dhe flet konkretisht për gjëra që ai ka parë dhe përjetuar në vetë parë, apo dhe indirekt, po duke qenë prezent momente të rëndësishme dhe historike të Shqipërisë, pasi ishte jeta e liderit diktator, pra aty sillej e gjithë jeta e vendit për fat keq. Shikon për shembull tek mënyra se ai përshkruan Nexhmie Hoxhën është shumë më realist sa ku përshkruan Ramiz Alin. Pra sa ndikon subjektivizmi në temin e analizën e fakteve reale? Ndikon jashtëmase shumë në momentin që bazohet mbi përvoja personale dhe jo mbi dokumente arkivore. Sepse ne duhet kemi parasysh që edhe dokumentet arkivore klasifikohen në disa kategori. Pra nga dokumente që ne i quajmë, paktën kur bëjmë leksionet e para me studentët në degën e historisë, dokumente të shkruara për një efekt impakt momental, pra siç janë për shembull raportimet ushtarake, dhe jo në dokumente të cilat shkruan për të na thënë diçka në ditët e sotme, të cilët sigurisht që mund të jenë dhe të manipuluar. Ndërsa kategoria që ju përmendet hyn në kategorinë e kujtimeve, të përjetimeve, të cilat sigurisht që janë shumë të rëndësishme në trajtimin e historisë, por gjithsesi nëse nuk ballafaqohen dhe me dokumentacionin arkivor, pra dokumentacionin historik, mund të kenë
edhe mund bien pre edhe subjektivizmave. Pra sa do të shmangësh të kujtimet, nuk largohesh nga kjo gjë, madje e formuluar ndryshe. Ne njohim sot pak kujtimet shkruar nga protagonistë historik të historisë Shqipërisë, pra, të cilët kanë arritur qoftë të vetë reflektojnë në këto kujtime. Kështu që parë në këtë pikpamje, edhe kontributi i zotit Kalo me librin, patjetër që është i madh, por gjithsesi në vërtetësinë historike, kategoria e këtyre shkrimeve duhet që patjetër shoqërohet dhe me një ballafaqim dokumentar. Marenglen, ti vetë ti thua që duhet ulen gjitha rrymet. E megjithatë, le të themi në tregun mediatik, ti ke hyrë sigurisht me dokumentet, por ke hyrë dhe me kontroversialitetin tënd. Pra ti je një personazh kontrovers kur je në debat, unë të kam patur në disa herë në debate, në debate mbi historinë, kryesisht luftës, temë luftës Dytë Botërore. Edhe ty duket që her pas here të mbizotron pasionin mbi ftohtësinë e analizës. Ndoshta mënyra Përse, sepse edhe në moshë 3. Ndoshta mënyra e të folurit, sepse kjo është me natyrë, po nuk besoj se largohem në ato që them, pavarësisht tonalitetit nga përmbajtja e dokumentit. Pa dashur patjetër që ta përjashtoj, sepse sigurisht dhe emocionet ndonjëherë në debat patjetër që po përse, ke ti një arsye personale pse e marr me këtë? Personalisht pasi kjo është, do thoja unë, pjesa se ky është debati më i madh i historisë sot, apo lufta e dytë botërore. Në pikpamjet emocioneve unë kam patur, pra familjarisht me asgjërën palë, pra të afërt familjes, si qoftë me krahun themi të jenë angazhuar direkt në luftë nacionale shqiptare, qoftë në krahun tjetër pra në forca nacionaliste, kështu ka qenë historia e pararsave të mi. Por për sa i përket qëndrimit që unë mbaj, unë jam arsimuar në Gjermani, pra edhe studimet e larta i kam kryer në Gjermani, pra në një farë mënyrë është dhe një shkollë krejt tjetër për sa i përket mënyrës së shikimit historisë. Dhe po ashtu kam fatin e madh që duke ju kushtuar, duke studiuar atje, jam kushtuar dhe pikërisht marrëdhënieve shqiptare-gjermane dhe e vlerësoj dokumentacionin gjerman, e vlerësoj shumë, jo për faktin sepse i njoh këto dokumente, por duke patur parasysh edhe politikën gjermane dhe Shqipërisë. Pra pa patur interesa qoftë gjatë pushtimit, por aq më pak para pushtimit, duke patur parasysh edhe shkollën gjermane për sa i përket qoftë asaj të diplomacisë apo të asaj ushtarake, duke i ballafaquar sigurisht dokumentacion dhe me dokumentacion vendas apo dhe atë tuaj, këtu kam parasysh edhe dokumentacionin britanik, kam arritur në përfundimin që janë dokumente tepër objektive dhe që shumë çështjet të paqarta ose të paqarta ndoshta jo, po shumë të diskutuara si pasojë gjithë atyre gjërave që tham pak më përpara, japin një qëndrim mjaft të qartë, mjaft objektiv. Mos më thuaj që piknisë ose ngacmimi do ketë qenë pikërisht përsaktimi 28-s apo 29-s. Jo, arsimimi dhe kushtimi pra kësaj periudhe e cila siç e thatë edhe ju pak më përpara është edhe mjaft e diskutueshme. Pra për çdo studiues një fushë studimore e cila tërheq edhe ka debat dhe ka mundësi të thuash diçka të re. Por pra ndoshta edhe kjo 28-29 nëntori ishte një ngacmim i fortë. Ka qenë një ngacmim madje përderisa e përmendet pak më përpara për emisionin që bëm para 2 vitesh, pikërisht gjetja e atij dokumentit thelbësor për datën mua më ka kushtuar një ditë tërë kërkimin në arkivin e Freiburgut, ku objektivi asaj dite ishte që duhet të gjej një urdhër sa më të qartë për sa i përket largimit. Pra e gjetet atë debatin e 30 ditëve e zgjidhet për një ditë. Por atëherë dalim te rëndësia e këtyre dokumentave gjermane që ne do prezantojmë sot së bashku. Pra bëhet fjalë edhe për histori politike të Shqipërisë apo jo? Patjetër. Kryesisht në dokumentacionin që ne do të shikojmë sot, unë jam përmbajtur linjës dokumentacionit ushtarak, për vetë faktin që është natyra, si që theksohen përpara, e tillë që dokumentacion që nuk të lët gabosh. Këto janë ndërtuar në formë ditare apo janë të klasifikuara shumë fillim që do të jenë dokumenta që do vlenin edhe për një epokë? Jo, ky është dokumentacioni gjithë i hartuar që t'i shërbente gjermanëve për kohën. Pra janë raportime ditore, janë përmbledhje raportime javore, mujore, janë ditar luftarak të ushtrisë gjermane, të cilët janë shkruar në kohën reale dhe nëse kemi parasysh parimet në ushtri që nuk ka komandant ushtarak që gënjen për situatën, mund të ketë ndonjë paqartësi dhe mund të ketë dhe aty patjetër ndonjë element që nuk është plotësisht i saktë, por që nuk është shkruar për të na thënë historinë sot.
por shkruar për të përdorur dhe që t'i shërbente aktualitetit pra të asaj kohe. Por, nëse hym pra në të gjithë këtë mori dokumente, sigurisht që pushtimi është veprim ushtarak, por që synimi i parë pra është politik. Dhe raportet dhe dokumentacioni ushtarak përmban gjithashtu dhe vlerësime politike, sepse kështu hartoheshin dhe hartohen ende urdhrat, po t'i shikosh në ushtri. Pra në vend pushtuar, fillohet me situatën, pastaj vazhdohet me kundërshtarin, me forcat e veta dhe kështu me radhë. Kështu që rëndësia e këtij dokumentacioni është shumë e madhe sepse i përfshin të gjithë elementet e nevojshëm. Dhe ku i gjetët ju këto? Kryesisht janë të arkivit ushtarak të Freiburgut, në të cilin ruhet gjithë dokumentacioni ushtarak i ushtrisë gjermane në luftën e parë, në luftën e dytë botërore dhe pas luftën, pra edhe dokumentet e Bundeswehrit sotëm shkonin në të njëjtin arkiv. Po ashtu informacionet mira në linjën politike ka dhe në arkivin e Ministrisë Punëve të Jashtme gjermane në Berlin, sikurse edhe në arkivin e shtetit, në një nga filialet e arkivit shtetit në Berlin, Lichterfelde. Pra nga të tre këto arkiva vjen dokumentacioni kryesor për pushtimin e Shqipërisë. Por masa sigurisht. Po ti marrë me radhë. Atëherë ku flitet për herë të parë për një ose a mund të flitet në këto dokumenta që ka patur një qëllim temi të Gjermanisë naziste për të pushtuar Shqipërinë? Nëse shikojmë marrëdhënie shqiptare dhe përse ose më saktë dohet ta bëhet kombinuar, pse ju la Italisë dora e parë e kontrollit mbi territoret shqiptare në Ballkan? Historikisht, pra nëse shikojmë historinë e Gjermanisë në shekullin e 20 po dhe të Shqipërisë, Gjermania nuk ka patur asnjë interes direkt ndaj Shqipërisë. Edhe në periudhën e luftës parë botërore, ku sigurisht ishte Austro-Hungaria, që mbështete patjetër nga Gjermania, por që ajo e kishte pra si thua Ballkanin si zonë të saj. Sepse Austria ka qenë vendimtare në shumë. Patjetër. Jo vetëm edhe betejë konkrete, për Shkodrën për shembull. Pra ka patur vendimarrje konkrete nga Vjena për Shqipërinë. Por gjithmonë mendimin e Gjermanisë nga mbrapa. Pra kur vjen puna, ishin pikërisht ndihma gjermane dhe garancia gjermane që i lejonte austro-hungarezëve pra të bënin ato veprime. Patjetër patën dhe një princ gjerman më pas që erdhi. Patjetër edhe ajo pavarësisht se ai nuk u njoh asnjëherë nga politika gjermane, madje as nga Kaiseri, nga Wilhelmi II si përfaqësues i Gjermanisë në të gjithë këtë aventurë, siç është quajtur 6 mujore e vitit, po ashtu dhe në periudhën e pas luftës parë botërore. Duhet thënë që në fillim vitet 20 ka një interes vetëm në pikpamjet ekonomik, pra të investimeve gjermane në Shqipëri, por me daljen e Mussolini në skenën politike, pra me fillimin e tij në Itali, qartazi që në vitin 24-25 duket që politika gjermane heq dorë nga çdo interes në Shqipërisë dhe thuhet që ky është një domen, pra është një zonë e cila do të drejtohet dhe do të ketë mbikëqyrje nga italianët. Dhe në shtator të 43-shit, pra për arsye ushtarake, pra me kapitullimin e Italisë, për arsye ushtarake Gjermania duhet që të pushtonte edhe trojet shqiptare, sepse pjesa më e madhe në frontin e Europës juglindore, mos po gjithë fronti i Europës juglindore mbaj pushtuar nga forcat italiane. Kështu që tërheqja e tyre nga lufta hapte, pra çante vinë e frontit në Europën juglindore dhe nëse kemi parasysh planet e aleatëve për një zbarkim, pra hapja e frontit dytë që quhet, për një zbarkim në Ballkan, Shqipëria në vlerësimin ushtarak gjerman plotësonte kushtet më të mira për këtë zbarkim. Dhe si e tillë duhet patjetër në fakt kishte drejtë, pasi me të drejtë anglezët dhe amerikanët patin një interes direkt pastaj në nuk do të realizojë rezistencën kundër gjermanëve. Hapja e frontit dytë pra zbarkimi do të ndodhte pra ne e dim në Siçili, po jo në pjesën përballë, pra në bregun lindor të Adriatikut. Gjithsesi, për arsye dhe motive të mirëfillta ushtarake duhet që Gjermania të sillte 2 divizione gjysmë rreth 36.500 forca kanë qenë kon më të mirë për të pushtuar pra dhe për të mbajtur këtë pjesë fondit. Për herë të parë Shqipëria bëhet gjatë luftës së dytë botërore. Për shembull, ky është urdhri i divizionit numër 1 për pushtimin e trojeve shqiptare. Ky është urdhri i parë. Urdhri i parë 9/9/43, pra në bazë të këtij urdhri forcat gjermane vijnë në lëvizje për të pushtuar trojet shqiptare. Ky është veprimi ushtarak. Datën që 2 vite më pas do të shënonte edhe mbylljen e luftës së dytë botërore. Është thjesht rasti data, por në pikpamje politike, por dhe ushtarake, interesi i gjermanëve për Shqipërinë fillon në muajin qershor, më shumë korrik të 43-shit, ku merren masa, pra politikisht fillon interesimi
raportet shumëta nga Tirana, pra nga konsulata gjermane për në qendër, për në Berlin, për situatën, patjetër. Konsulata e hapur që në vitin 1922, pra ishte tepër aktive, dhe sidomos në këtë periudhë. Dhe po ashtu ushtarakisht, shtabi i përgjithshëm fillon dhe bën vlerësimet se si do të reagonte nga kjo situatë e pritshme që ndodhi realisht. Kështu që ky është urdhri i parë i divizionit 297, ai që do të kishte vënë komandën në Shqipëri. Të njëjtën formë, urdhri e gjejmë duke filluar në pikpamje hierarkisë ushtarake që nga Korparmata 21 malore, un kam prur vetëm të divizionit sepse një faksimile është, por ky urdhër vazhdon, ka urdhër 1, 2, 3 dhe 4 kështu me radhë, duke ju si thuash duke pasqyruar situatën dhe duke i urdhëruar këto forca si duhet të vepronin. Edhe për të mbyllur atë dilemën, nuk do thosha dilemë, atë debatin ndonjëherë që bëhet, ka qenë Gjermania, pra gjermanët pushtues apo jo, kur vetë thuhet urdhri numër 1 për pushtimin e trojve shqiptare, kjo patjetër për pushtim është bezecung, pra fjala që pra mbyll edhe një debat edhe një tjetër për sa i përket kalimtar e tjetër më radhë. Kalimtar gjermanë në këtë kohë ishin gjitha frontet, pra që mbas Stalingradit sigurisht që drejtimi i forcave gjermane që drejt Berlinit, por është një treqe e cila vjen me luftim. Kështu që nuk mund të fshihemi dot mbas fjalës kalimtar, sepse kemi një periudhë e cila dominohet qartë nga veprime ushtarake, nga veprime politike me ngritjen e qeverisë shqiptare bashkëpunëtore dhe kështu me radhë. Ndërkohë në këtë dokumente flitet edhe për një plan për mbrojtjen kundër tankeve në rast zbarkimit aleatëve. Në kuadër të masave që duhet merreshin, ky është për shembull një plan i mbrojtjes kundër tanke, pra këtu shikojmë Bregdetin shqiptar, një plan që shoqëronte urdhrat pra gjermanët kohës dhe masat që merreshin, ku është treguar Bregdeti dhe po ashtu shenjat që ndoshta duken pak se janë të vogla në përrukalime se si do të organizojë kjo mbrojtje. Ka plan jo vetëm për mbrojtje kundër tanke, sepse do zbarkonin aleatët, patjetër do kishin mjete të rënda, pra do kishin tanke me vete. Ka plan për artillerinë bregdetare, pra është një mbrojtje, pra janë masa që merren qartasi për një mbrojtje ndaj zbarkimit aleatëve. Ama kjo tregon që në objektivin e tyre ata kishin aleatët, pra armiku kryesor. Po ndërkohë duket sikur nuk marrin fare në konsiderat që do ketë një rezistencë në vend. Këtu tani është veçoria që do të ndodhte në Shqipëri. Në një takim që bëhet në muajin gusht të 43-shit në instancat e larta drejtuese, në sakt Hitler, Ribbentrop, pra të gjithë drejtues dhe ushtarak patjetër, pyetja që shtrohet është çfarë duan shqiptarët që mos na shkaktojnë ne probleme në këtë rrezik të madh që kemi, pra që është zbarkimi. Shqiptarët duan pavarësinë dhe bashkimin e Shqipërisë pa krijimin e Shqipërisë madhe. Madje gjermanët përdorin një term shumë interesant, nuk thon Shqipëria e madhe, po thon Shqipëria e re dhe Shqipëria e vjetër. Shqipëria e re është ajo që do të bëjë me gjithë Kosovën, që do t'i bashkangjitet, dhe e vjetër Shqipëria e vitit 1913. Ata e përdorin për herë të parë. Kështu që thuhet po në këtë tavolinë, po le ta marrin. Pra ja u japim diçka që as e kemi, as na kushton, as nuk bëhet fjalë. Ishte diçka që në kuadrin e pushtimit ishte një... Le ta marrin. Kjo e lidhur po ashtu ngushtë me vlerësimin që i bënte politika gjermane në këtë kohë Kosovës, ku thuhet në mënyrë të qartë që leva e pushtimit ton, pra në mënyrë figurative, duhet vendoset në Kosovë, sepse ajo është një popullsi e cila bie dhe ngrihet me ne, sepse do t'i ofrojmë garanci ndaj rrezikut të vazhdueshëm serb. Pra pritej që bashkëpunimi, dhe ashtu ishte në fakt, edhe krijimi i divizionit dhe se Skënderbek e vërteton këtë gjë, që mbështetjen ta kemi më së shumti në Kosovë, sepse do ofrojmë pikërisht garanci ndaj Serbisë dhe patjetër edhe një bashkim i cili ndonse është fiktiv në kuptimin e plotë të fjalës, është ajo që ka politikisht mund të jepte fryte. Politikisht shikohen për një tranzit më të qetë gjerman me territoret e shqiptare. Xhafer Deva, Recep Mitrovica, Bedri Pejani, pra janë pikërisht politikanë e parë të cilët gjermanët marrin kontakt dhe i përdorin. Madje dhe lidhja e dytë shqiptare e Prizrenit, e cila është pikërisht në vjeshtën e 43-shit, pra e krijuar e mbajtur drejtuar nga Bedri Pejani si kryetari i saj i parë me radhë, në dokumentacionin gjerman del qartë që është bërë në regjinë e gjermanëve, sepse kishin interes t'i bënin këto organizime me qëllim që të fitonin qetësi në këtë vend.
Pra qetësia i duhej në Shqipëri për të përqendruar pikërisht në armikun e tyre kryesor. Ndërkohë ka edhe një pikërisht për këtë ka edhe në këto dokumenta ka edhe një thirrje të gjermanëve për qetësinë e shqiptarëve plus italianëve, sepse duhet kemi parasysh që në Shqipëri ndodheshin rreth 7 divizione të dislokuara në këtë kohë, pra në gjitha trojet shqiptare flas. Hapësirë e cila nga gjermanë do të mbajë me 2 divizione e gjysmë gati, pra me rreth 36.500 trupa. Kështu që përveç se shqiptarëve, pra forcave partizane, kishte edhe një sasi të konsiderueshme ushtarësh italian, të cilët ende nuk dihen gjykimin gjerman që do të qëndrojnë neutral, do të dorëzojnë armët apo do të na kundërvijnë. Ndërkohë pam një pak doja ta kthenim këtë. Pra, një thirrje të asaj kohe, pra besoje sponsorizuar nga nazistët apo jo? Kjo është e gjermanëve, ku ushtria gjermane vjen si miku juaj. Njëkohësisht edhe që treguat pak më pas, pra një thirrje ku vlerësohet përsëri që ne kemi ardhur pra të detyruar, nuk kemi pra asgjë kundër jush, kështu që duhet që, pra komandanti i ushtrive gjermane ka bërë si thirrje, duhet pra që ju mos na ngasmoni në misionin ton, sepse ne jemi mbështetësit tuaj. Dhe Kjo thirrje është një tregim i fundit i besimit që kemi tek ju. Ndreqni vetë qetësinë dhe rregullin dhe çoni në vend emrin tuaj si popull mikpritës dhe krishnik. Po duket e një farë kërcënimi apo? Po, sepse e gjithë historia e marrëdhënieve gjermano-shqiptare në këtë kohë është në fakt përveç se reprezaljeve të hapura që bëhen ndaj popullsisë, por po ashtu edhe ndaj pjesës që bashkëpunoj me ata një si thua një marrëdhënie që funksiononte me kërcënim, edhe me kërcënim. Pra për çfarë sundohesh parulla e kohës, parulla e vjetër kjo, s'kishte nevojë shpinga gjermane. Duket edhe në thirrjen që është drejtuar italisht ushtarëve të dezertuar italianë, apo jo? Patjetër. Vorreste proprio spargere il vostro sangue e morire per comunisti, pra donit të derni gjakun tuaj dhe të vdisni për komunistët? Prandaj dhe ajo forma kërcënuese që përdoret është që rreziku komunist, pra komunizmi, madje ka edhe thirrje të hapura ndaj bashkëpunimit dhe kundërvënies që komunistët pra bënin me forcat aleate, duke e thënë qartë që forcat aleate, pra aleatët po mbështesin komunistët, bolshevikët, të cilët janë e keqja e njerëzimit dhe kështu me radhë. Pra janë të gjitha thirrje, si edhe kjo që shikojmë, që bëhet për arsye të fitimit të qetësisë në vend. Kjo është e datës 14 shtator, 14 shtator, një ditë para futjes trupave gjermane në Shqipëri apo? Jo, gjermanët hynë në 9 shtator në Shqipëri. Kjo ka të bëjë me krijimin, pra me organizimet e para të shqiptarëve për të ngritur qeverinë, pra thirrur komiteti kombëtar, i cili duhet të dali, pra siç thuhet në fund po të shikoni, ka dhe emra, të cilët e drejtojnë, pra apo kanë marrë pjesë në këtë thirrje, pra janë masat e para që merren nga gjermanët për krijimin e qeverisë shqiptare. Sepse plani ishte që ne do të hyjmë ushtarakisht, qeveria pra shqiptarët duhet na mbështesin dhe të ngrenin qeveritë të tyre, sigurisht në dispozicionin ton, por që ndoshta mund bëjnë diçka për vete. Madje këtu ka një aspekt shumë interesant të një takimi që bën general Rendulic, gjerman, komandanti i përgjithshëm gjerman me vend komand në Beograd, i cili në momentin që detyron në 9 shtator Rosin, pra general Rosin që të kapitulloj me të gjithë forcat e tij rreth 240.000 trupa, pra duke filluar nga Bregdeti Dalmate deri në kufirin grek, i thot në darkë, mbasi bëhet akti i dorëzimit, në darkë shtrohet një pritje në legatën gjermane ku morën pjesë edhe shqiptarë. Edhe ky general thot që duke i qartë që shqiptarët ishin shumë skeptik ndaj nesh dhe ardhjes tonë, sepse presin zbarkimin aleat. Dhe unë ja u bëra të qartë që nëse ju nuk do të jeni të gatshëm të krijoni një qeveri shqiptare, sigurisht në shërbimin ton, ne do të ngremi administratë ushtarake dhe masat që do të merren dhe ashpërsia e kësaj administrate do jetë shumë e ashpër se sa atë çka ju do të bëni vetë. Pra janë të gjithë elementët të pranishëm dhe kjo duhet. Në fakt kjo nuk rezulton shumë e vërtetë, duke pasur parasysh dhe masakrën e 4 shkurtit atë që ndodhi në Tiranë. Nuk është edhe ata që u vënë shërbim gjermanëve ishin ndoshta edhe kaq. Nuk mund të shpëtonin dot shumë edhe po donin, sepse momente të tilla ka. Për shembull këtu kam parasysh qëndrimin e regjentit me Di Frashëri, i cili në një moment kur bie qeveria e parë Mitrovica, kërkon që të bëjë ndryshime qeveritare pa pyetur gjermanët, edhe i vjen me një letër kërcënuese nga i plotfuqishmi për Europën Juglindore Neubacher, pra i dërguar i Hitlerit, ku i thotë që ju jeni sepse duam ne.
Kështu që nuk mund bëni asgjë që bie kundër nesh të panapyetur ne. Pra është qartazi një qeveri kolaboracioniste, pra bashkëpunëtore dhe në shërbim të pushtuesit. A ka aspekte, se dhe kjo duhet të thënë, pra a ka punuar kjo qeveri dhe ka bërë edhe gjëra që kanë qenë pozitive? Po sigurisht që ka. Këtu kam parasysh për shembull mbrojtjen e ebrejve. Është një bashkëpunim i shkëlqyer ndërmjet regjencës edhe legatës gjermane, sepse konsulli Shlip, pra gjerman, nuk ishte antar i Partisë Nacionale Socialiste, por nuk ishte shumë i dhënë apo nuk e mbështeste shumë, si thuash, atë që po ndodhte me ebrejt. Kjo e gërshetuar dhe me nevojën ushtarake gjermane që bënin disa lëshime, e gërshetuar pashtu dhe me faktin që nuk është se në Shqipëri ishte në vendet e evidentuara me përmbajtje shumë të madhe hebreje, bën që ndaj tyre pra të... Do është duke respektuar dhe ato që duket dhe që në dokumentet e parë, pra mikpritjen e shqiptarëve se duket nuk kanë dashur ta cënojnë edhe... I është mëshuar shumë, madje duhet theksuar që deri në momentin e fundit, deri në muajin madje shtator të vitit 44, kur dukej që gjermanët po trikeshin nga Shqipëria, Neubacher në mënyrë të çuditshme ende vazhdoni i jep prioritet kartës politike, diplomatike se asaj ushtarake. Pra dhe kjo duhet të thënë. Pra ka ndikuar të temi në mënyrë se si gjermanët edhe fakti që drejtuesit apo përfaqësuesit e tyre më të lartë diplomatik apo politik nuk ishin nazist thekur, le të themi. Është histori njerëzore, njerëzit e bëjnë edhe historinë, kështu që njeriu i gabuar. Po e vërtet. Ndërkohë, sigurisht që këto njoftime të shtatorit 43 tregojnë që gjermanët ishin të informuar se çka po ndodhte politikisht në Shqipëri, dhe Shqipëria ndërkohë kishte kaluar një verë nxehtë politik apo me konferencën e Mukjes. Janë pikërisht, sidomos periudha e Mukjes, është një periudhë shumë intensive në pikpamje të raportimeve. Kështu që sa i përket Mukjes, e cila sikurse dihet është momenti ku shqiptarët ndahen plotësisht, pra grupet shqiptare në njëri tjetrit, ka disa raportime shumë interesante detajuara. Për Mukjen është raportuar në 2 gusht, pra kur ende konferenca ishte në përfundim, është raportuar në 7 gusht për rezultatet, pra konsulli Shlip në Berlin bëhet fjala, pra lihen diplomatike, është raportuar në 23 gusht, në 22 gusht dhe në 23 gusht. Pra është një periudhë e cila shumë e dendur, sepse dhe interesi, siç tham, ishte i madh, por dhe lëvizjet politiko-ushtarake në Shqipëri ishin të mëdha. Kështu që kanë pasur ndikim gjermanët në rrjedhën e konferencës Mukjes. Apo thjesht e kanë ndjekur për të vëzhguar se çfarë ndodh në një territor ku priteshte të shkelin pas pak javësh. Mukja pikës pari skicoi gjithë politikën, pa rezultatet e Mukjes skicuan gjithë politikën gjermane ndaj Shqipërisë nga shtatori, pra gjatë gjithë, sidomos në fazën e parë, sepse grupet ishin të evidentuar qartë edhe përsa i përket pjesëmarrësve në Mukje. Konsulli gjerman raporton që nga të gjitha këto grupime ne nuk mund të arrijmë dot marrëveshje vetëm me elementin komunist, por me Frontin Nacional Shqiptar, ndërkohë thotë që balli kombëtar na ka dërguar lajm që nuk do të luftojë kundër gjermanëve. Pra që këtu fokusohet dhe vendoset edhe interesi ndaj një grupimi dhe në mënyrë konstante del që me komunistët nuk bëjnë dot marrëveshje, kështu që duhet të fokusohemi dhe pala tjetër. Megjithse dhe për këtë krah duhet thënë që një marrëveshje lokale arritur është ajo e Beratit. Pra ku vendoset pra që në muajin tetor, pra të 43-shit, ku në Berat forcat partizane rrinë në qytet për krah atyre gjermane. Çfarë del nga shikimi i dokumentacionit? Pra ka patur fillimisht marrëveshje edhe me forcat partizane. Sepse gjermanët ishin të hapur të bënin marrëveshje me të gjitha forcat mjafton që të kishin qetësinë e tyre. Por nëse shikojmë në mënyrë intensive dhe nga disa dokumente... Kjo do të thotë që nuk i konsideronin komunistët shqiptar si komunistë mirëfill, i konsideronin thjesht si një informacion paramilitar apo ushtarak, pa interes fare. Pra s'kishin e interes. Nuk kishin interes se çfarë do ndodhte edhe me Shqipërinë pas luftës. Ata deshën që në këtë kohë që do jenë në Shqipëri të synojnë qëllimet e tyre, të ruajnë jetën e ushtarëve të tyre, të përfitojnë nga ekonomia e vendit, sepse sikurse në Shqipëri dhe në gjitha vendet ishte Shqipëria, pra ishin vendasit, shtetet e pushtuara që duhet kujdeseshin dhe për të financuar ushtrin gjermane që pushton të vendin. Në Shqipëri ndodhin kësaj. Çfarë flasin konkretisht të dokumente pikërisht për këtë marrëveshjen e Beratit? Se kjo është shumë interesante. Kjo është interesante dhe madje gjithmonë është shfolur gjermanët, ballistët në pozicion neutral, partizanët janë ata që zgjodhen që vendim që të shtinin mita, por ndërkohë ka patur marrëveshje dhe mes nazistëve dhe partizanëve. Ka patur, madje mund thuhet edhe sot në fakt për herë të parë se nuk ka dalë nga asnjë koleg tjetër, se
Për sa i përket marrëveshjes, ajo është e pasqyruar në dokumentacionin për anëtarët luftarake të divizionit 181 malor që ishte vendosur në jug të Shqipërisë. Partizanët, pra Mestanu Janikun përmendën gjermanët, çuditërisht asnjëherë gjin Markun, i cili do dënoi pikërisht nga Enver Hoxha më vonë për këtë marrëveshje, bien dakord që të mos luftojnë kundër njëri tjetrit, pra pavarësisht se mbajnë armët, pra po mos i përdorin kundër njëri tjetrit. Dhe kjo funksionon në nivel bashkëjetonin në Berat bashkë. Bashkëjetonin të paktën për një periudhë 2-3 javore, pra është në këtë kontekst. Pastaj shikojmë që gjermanët fillojnë edhe bëhen skeptik në këtij bashkëpunimi, sepse shikojnë që edhe interesi i partizanëve, pra të Beratit, ishte që e njëjta gjë shtrihej edhe në drejtim të Lushnjës, madje në drejtim të Bregdetit. Interesant, se ndërkohë kishte ndodhur temi për Lesha apo betejë e Libovës. Interesante është po ashtu që në Berat funksiononte një marrëveshje ndërkohë që në kuç të Vlorës luftohej. Pra kjo është çfarë do thotë kjo? Kjo do të thotë që lëvizja partizane ishte e paorganizuar apo? Jo, sipas vlerësimit gjerman të kohës, pra të komandës gjermane, është që partizanët po mundohen të përfitojnë nga kjo marrëveshje në lokale, të shtrihen më tepër në drejtim të jugut, me qëllim që nëse ndodh zbarkimi alat, pra ata e heqin dhe e sjellin si një udhëzim të britanikëve për të mbajtur këtë qendrim, me qëllim që në momentin që ndodh pra të zinin territorin politikisht dhe ushtarakisht dhe pra si të thuash të ishin një pikë mbështetje nëse do të ndodhte zbarkimi. Në këtë moment pra bëhet diku rreth mesit të tetorit apo diçka më parë ky vlerësim dhe gjermanët marrin vendim që kjo marrëveshje nuk mund të funksionojë sepse siç duket madje thon hapur që janë bërë të paturp sot komunistët në kërkesën e tyre, kështu që marrin vendim që ta prishin marrëveshjen dhe të sulmojnë repartet partizane. Pse? Sepse kishin ndodhur përpjekje edhe në Kuçov për shembull, që gjermanët i referojnë dokumentacion me fushat naftmbajtëse të Devollit, kështu e quajnë Kuçovën. Pra kërkojnë që të zaptojnë sa më shumë territor me qëllim që ta kenë ata në dorë të gjithë situatën. Nga ky moment, pra kjo marrëveshje prishet edhe vazhdon edhe në këtë territor pra lufta. Ndërkohë që, siç thash, interesante është që rreth e rreth pra në gjithë territorin luftohej, ndërkohë vetëm në Berat funksiononte. Pra është një marrëveshje lokale, e cila në pikpamje të vlerësimit si organizat, po them apo si parti, të paktën në dokumentacion nuk është e mbështetur, a mund ketë patur udhëzime verbale nga Enver Hoxha, ne këtë nuk e dim. Se kjo është interesante për të kuptuar, domethënë, okay, këtë e thon gjermanët, por nga ana tjetër kjo sigurisht tregon që vija e komandës në temin e lëvizjen e majt, pra në lëvizjen e ushtarake të komunistëve, duket që linja e komandës ishte ende e dobët apo? Më shumë se e dobët unë do të thosha. Ndoshta kjo reflektoi edhe mënyrën se shkoi edhe mukja. Edhe e dobët patjetër, sepse mundësitë e komunikimit nuk është se ushtria partizane kishte aparatura radiomarshe dhe që në kohë reale njoftoi. Por ndoshta duhet thënë që është një moment edhe për këto forca pra partizane riorientimi, rigrupimi në bazë të interesave ndoshta dhe të udhëzimeve që mund të kishin marrë. Por në fund kësaj ne kemi pastaj urdhrin e shtabit përgjithshëm i cili e dënon si marrëveshje pra që duhet ndërpritet dhe kështu me radhë. Pra janë zhvillime të cilat ndodhin shumë shpejt edhe në një kohë pa qartë për të gjitha palët. Por ama duhet kemi parasysh një gjë që element tillë mund gjejmë dhe herë të tjera për sa i përket bashkëpunimit. Por ne kur vlerësojmë në histori shikojmë qëndrimin e organizatave politike. Pra shikohet vija që përcakton partia apo grupimi dhe jo individi, sepse njerëz që dalin nga rreshi do ketë gjithmonë. Po t'i kthehemi dhe historisë së ballit kombëtar. Kjo marrëveshje e Beratit ishte themi një marrëveshje pragmatiste me i shkelje syri dhe nga lart, apo ishte një dalje nga arreshti? Të parën nuk e themi dot, sepse nuk kemi dokumentacion, ndërsa për sa i përket pragmatizmit patjetër që është ajo që sapo tham, që në pritje të zbarkimit mundoheshin që të fitonin terren. Të njëjtën gjë bën në këtë kohë edhe balli kombëtar. Ju treguat pak më përpara një hartë nga ato që kemi prur. Dhe i rikthehemi përsëri asaj të ashtu quajtur masakër, megjithëse ashtu quajtur ndoshta duhet hequr sepse kam parasysh këtu fjalën kam parasysh vrasjen e 67 ballistëve nga brigada e parë nga Mehmet Sheu, të cilët
realisht janë vrarë pra në lushnje, janë ekzekutuar nga Mehmet Shehu, por që pretendimi që bëhet edhe sot që kjo është një akmarrje pastër ndaj forcave nacionaliste nuk qëndron, sepse po të shikojmë hartën, pra që në shtator, kjo është një nga disa hartat, ne shikojmë që në lushnje kishte forca gjermane. Dhe sipas raporteve gjermane, këto forcat ballit kombëtar të Isa Manesërliut dhe të tjerë ishin duke ruajtur qytetin në llogaritë gjermanëve, ku ishte një trup sanitare, pra një trup mjekësore, pra jo një forcë mirëfill ushtarake. Dhe ballistët pra ruajnë pikërisht qytetin ndaj sulmit që bëri Mehmet Shehu. Kjo e shkaktoi. Pra ai mbasi u sulmua, u thye sulmi, i kap këto forca dhe pastaj i ekzekuton si bashkëpunëtor të gjermanëve. Në fund se pjesët parë... Por thelbi është për ta mbyllur është që të dyja palët politike mundoshin të fitonin terren në kohë. Pra ideja është, pra këthe kemi një marrëveshje në Berat mes partizanëve dhe nazistëve. Në lushnje kemi forcat balliste. Në lushnje kemi forcat balliste që bëjnë të njëjtën gjë me gjermanët. Po nga ma kemi forcat partizane që ekzekutojnë 66 apo 76 pjesëtar të ballit për me të njëjtin motiv me cilin kolegë të tyre në Berat kishin bërë të njëjtën gjë me gjermanët. Pra, e thënë në kontekstin aktual të temi një analize politike, pra nëse tentojmë bëjmë një analizë politike të vendosur në atë kohë, i bie që praktikisht partizanët apo lëvizja e majt e armatosur komuniste në Shqipëri, parim kryesor të saj në këtë kohë ka pasur parimin politik, jo ato çlirimtar. Të dyja... Jo, flasim për partizanët, pra kjo lëvizje ka patur, ishte në çlirimtar, po duket që ka patur në këto fazë, pra, të fundit 43-shit, qëllimet pastra politik. Jo vetëm. Po patjetër, se derisa në momentin që në Berat bëhet marrëveshje me gjermanët, në lushnjë vret ballistët se bëjnë një gjë me gjermanët, i bie që bëhet fjalë për kontroll politik. Që nga krijimi i asaj force, pra si çdo forcë politike, synimi patjetër që është pushteti. Rruga që duhet të bëhe kjo gjë ishte spari lufta, pra organizimi çlirimi i vendit, pastaj ardhja në pushtet. Të dyja forcat politike kishin të njëjtin qëllim, sikurse ka çdo parti politike sot. Por ajo që bën dallimin është rruga që u ndoq. Element të bashkëpunimit, element edhe të krimeve që janë bërë, patjetër që po. Patjetër që ka ndodhur, pra nuk mund të përjashtohen. Por ne vim në momentin që mbas kalimit kësaj situate të parë, duhet që si do orientohen forcat politike shqiptare në lidhje me aleatët, pra me ata të cilët në mënyrë të qartë ishin shtetet dhe aleanca që përfaqësonte vlerat demokratike, përfaqësonte vlerat demokratike, apo filloi të jepte shenjat se po përfaqësonte forcën fituese të kësaj lufte? Jo forcën fituese, sepse britanikët, aleatët, edhe pragmatizmin e shqiptarëve janë munduar gjatë tërë kohës që të bëjnë të gjithë shqiptarët të luftojnë kundër gjermanëve, sepse për ta qoftë edhe një jetë ushtari britanik apo amerikan të shpëtojnë në frontin tjetër, ishte që me vlerë. Pra, e thënë në këtë pikpamje, Marenglen, po ta bëj pyetje ndryshe. Në rast se gjermanët, në momentin që do futeshin në Shqipëri, pra nuk do ishte një moment tërheqje, pra nuk do ishte një moment mbushje një boshllëku që lanë ish aleatët e tyre fashist, po do ishte një lëvizje e pastër ushtarake për të forcuar kontrollin në një zonë, në një moment kur ata ishin mirë nga pikpamja ushtarake. Shqiptarët çfarë pozicioni do kishin? Pozicion të njëjtë? Partizanët çfarë pozicioni do kishin? Pozicion të njëjtë? Do ishin për një marrëveshje lokale si ajo e Beratit, apo marrëveshja do të ishte pak më solide? Me nëse ne nuk mund ta gjykojmë dot, por nëse vazhdojmë prapë me nëse është që italianët për shembull nuk kishin njësoj si gjermanët. Ishte një pushtim i cili kishte një bazë ideologjike në të. Dhe ne shikojmë që njëri grupim e lufton qysh në fillim këtë gjë. Pra, duke filluar me rezistencën antifashiste që nga krijimi, madje para krijimi Partisë Komuniste për të ardhur në konferencën e Pezës si organizimi i parë që themi kombëtar apo fillesat e një organizimi të tillë për qendresën edhe për luftën ndaj pushtuesit, për të ardhur, pra është një proces i cili vazhdon. Kështu që ne jemi në kohën ku shqiptarët e dinin çfarë ndodhte. Pra nuk mund pretendosh për asnjërin palë që nuk e ndiqte zhvillimin e luftës. Sikurse e dinin shumë qartë që në 41 me kartën e ngushtë 41 të Atlantikut,
ishin shprehur të gjitha, si të thuash, drejtimet që duhet të ndiqeshin në këtë luftë. Pra, e para, nuk do të ketë asnjë ndër të tjera, pra asnjë ndryshimi kufish që ndodhi gjatë luftës dhe përmtepër nga nazifashistët, me idenë që mbas lufte, sikurse kishte ndodhur luftën e parë dhe siç ndodh çdo konflikt, do të bëhet një konferencë paqe e cila i përcakton gjitha gjërat dhe synimi kryesor që mobilizimi për të shpëtuar të keqes njerëzimit që ishte në shekullin 20, nazizmi bashkë me fashizmin. Kështu që në momentin që orientimi bëhet për të kryer luftën, sigurisht dhe me elementet politik dhe të pushtetit, patjetër që po. Por në plan parë të luftës janë të qarta. Atëherë këtu vim në momentin tani pse unë shumë shpesh e kritikoj qëndrimin e ballit kombëtar në kuptimin të gjithmonë të vlerësimit historik. Sepse ishim pjesa e arsimuar e vendit dhe nuk mund të mendohet dot sot që nuk e dinin se çfarë po ndodhte. Dhe pikërisht bërja si që ju thoni që shqiptarët e dinin dhe këta nuk e dinin? Jo, e dinin, por besuan që me forcën e armëve gjermane do të eliminojnë kundërshtarin politik, sikurse edhe ai kundërshtari tjetër e kishte patjetër në plan parë këtë gjë. Dhe kjo gjë ju mundsua. Partizanët ishin më me fat, thoni ju. Jo më me fat, sepse nëse vazhdojmë me nëse, po opsioni ngeli i hapur. Balli kombëtar do të kishte ndetur minimalisht neutral në këtë konflikt, ndoshta mund kishte qenë përsëri fiktim e luftës për pushtet dhe e marrjes pushtet nga Enver Hoxha, por ama qartë si një viktim, por bashkëpunimi, edhe këtu do dalim te dokumentet që i keni pak më pas, e shkatroi, pra azjesoi këtë kartë. Pse? Sepse po të shikojmë raportet gjermane, mbas vlerësimit mukjes, pra gjithmonë në mënyrë të vazhdueshme thuhet balli kombëtar premton nuk do luftojë kundër nesh, ndërkohë që në mukje merret vendim që do bëhet një luftë pra e përbashkët kundër fakt italianët, përmenden gjermanët nuk përmenden fare. Po ndaj këtyre që do vinin çfarë qëndrimi do mbajë, ndërkohë që garancitë ishin dhënë, ju thatë më përpara a kishin gisht gjerman në mukje. Konsulli gjerman lë në rreshta të kuptohet që ka qenë i përfshirë. Sipas pikave thotë që unë kam dërguar. E para, e dyta, me njëherë 3-4 ditë, 5 ditë avërsisht mbas mbarimit të takimit mukje, Ribbentropi kanë tavolin marrëveshjen e mukjes. Prandaj dhe u skicua politike e pushtimit pikërisht duke orientuar me grupet pra politike. Kështu që të gjitha këto gjërat të bëjnë që ishin të përfshirë dhe në mënyrë vazhdueshme pra jepet kjo garanci dhe vim te pika ku mbas në tetor të 43-shit, këto forca ndahen përfundimisht njëra nga tjetra. Tani kemi në shtat. Okej, një sekond. Do shkojmë një ndërprerje shkurtër publicitare dhe flasim pikërisht për këtë fazë delikate, pikërisht për fazën kur gjermanët vinë në Shqipëri, me sa duket, pasi kishin dhe sigurinë se marrëveshja e mukës pra do të shtonte, edhe në çfarë mënyrë pra themi palët shqiptare do të përçahen. Rikthehemi pas pak. Rikthehemi në pjesën e dytë, po flasim për dokumentat gjermane, që me sa duket janë dokumenta të rëndësishme sa i përket përcaktimit të ngjarjeve të rëndësishme të Shqipërisë së luftës Dytë Botërore. Padyshim thelbi është marrëveshja e mukës. Marenglen, në këtë bisedë tonën, nëse mund ta sjellësh dokumentet e rëndësishme gjermane që flasin për këtë marrëveshje. Janë për raportime të datave që unë i përmenda pak më përpara, pra ndoshta mund të shfaqen edhe në ekran. E fundit, pra është datës 23 gusht, ku flitet edhe njëherë pra për ndarjen e forcave politike shqiptare dhe për mundësitë e bashkëpunimit që liheshin të hapura nga i kanë futur në kuadratet kuqe pjesët që flasin për këtë gjë. Edhe çfarë është kuadratën e kuqe, me që është gjermanisht? Pra flitet që për krijimin pra të organizata thot e përçlijimin e Shqipërisë, të cilët ku është përfshirë dhe balli kombëtar, po të vazhdojmë një faqe më pas. Pra
Ja ku thot, organizata që ka hyrë pra në këtë këshill, bëhet fjalë për atë që doli nga Mukja, Nacionale Front për Balli Kombëtar, na ka bërë me dije pra që Balli Kombëtar do të luftojë vetëm kundër italianëve, po jo kundër gjermanëve. Dhe thuhet më tej pastaj drejtuesi i bandës Abaskupi, Bazicanës në Klapa, pritet pra duhet që të marrë dhe po ashtu të njëjtin qendrim. Pra, këto vlerësime që dolën nga Mukja për gjermanët rezultuan të vërteta sepse e tregoi dhe historia më pas. Këtu flitet dhe gjithmonë bëhet ndarja për sa i përket fillimit të luftës, pra që thuhet lufta civile, që për mua nuk ka qenë e tillë, madje po ta shikosh ndoshta nga këndvështrimi i organizimit dhe qëndrimit që mbajti Balli Kombëtar mund të jetë i tillë. Se në momentin kur tentohet që me armë dhe forcën e armëve të gjermanëve të azjesohet kundërshtari, që do ta shikojmë dhe pak më poshtë në raportet gjermane, atëherë mund të shikohet e tillë, sepse në momentin që gjermanët erdhën, e pan me njëherë që forca nuk kemi, presioni partizan është i madh, edhe Berati që u tentua dhe u shikua madje me shumë kujdes që në fillim nga gjermanët u pa që ishte një marrëveshje pragmatike për të dëmtuar më tepër, pra për të fituar terren edhe kundër tyre se sa më shumë pro tyre. U mor vendimi që forca skemi duhet të kthehemi pra nga bashkëpunëtorë shqiptar që të plotësojnë pikërisht ato forca dhe duhet thënë që janë shtyrë madje, janë stimuluar, si të thuash, pra çetat e Ballit Kombëtar të vinë në bashkëpunim duke joshur me armatime, me veshmbathje, me gjitha me radhë, me qëllim që ky konflikt, si të thuash, të shndrojë një konflikt shqiptar. Pra përçarja ishte e tillë. Dhe çfarë ndodh? Këtu kemi momentin e fillimit të operacionit 505. Ja ku e kemi pra se këtë çfarë ishte ky operacion? Është një operacion i cili është si ndëshkimori i quanin gjermanët këto, domethënë, dhe operacione. Folur shumë ai raporti 11 ka qenë real. Pra për një ushtar gjerman vriteshin 10 shqiptarë. E gjejmë në operacionet në raportimet e zonës Korçës. Po pa dallim, pra azjesoheshin 10 shqiptarë përfshirë dhe civil. Ideja ishte që në momentin, duke qenë që partizanët nuk ishin me status kompatanti, pra nuk quheshin si ushtria rregullt. Dhe në momentin që një partizan i cili shendalluese kishte kapelen me yll mball, edhe një pushk në dorë, i the këto të dyja në ferë, nuk ishte më partizan, po ishin fshatar. Dhe duke qenë që ata nuk e bënin dot dallimin se cili ishte partizani, cili jo, kur fillonin këto operacione, kushdo që dilte para i vrisnin. E para, e dyta po, për çdo ushtar gjerman, pra kjo vinte madje me direktivë nga sipër, pra pikpamje ligjore ishte i zhveshur nga detyrimi i ushtarit gjerman, vinte nga Hitleri, që për një ushtar gjerman ekzekutohen pra deri në 10 vendas. Pra dhe kjo gjë është përdorur, jo vetëm në Shqipëri, është përdorur në Greqi dhe kudo. Pra ka qenë direktive përgjithshme, jo specifike për Shqipërinë. Po për sa i përket pse është i rëndësishëm? Është i rëndësishëm se nëse ndjekim intensitetin dhe planin e zhvillimit të këtij operacioni, bie në sy që roli që duhet kishin forcat, pra çetat e Ballit Kombëtar, të cilat në këtë kohë nga një bashkëpunim, pra si thuash i fshehur, gjysmë zyrtar, gjysmë jo zyrtar, madje gjermanët thonë që duan të kalerojnë mbi dy kuaj, thonë, pra me ne, por edhe as me ne. Në datën 8 tetor të 43-shit jepet pra një urdhër, është urdhri për pezullimin që thot Mitat Frashi tash për tash të luftën e gjermane, ndërkohë që nuk është se kishte patur si direktivë pra organizatë e partie një luftë të tillë, dhe një ditë më pas ne shikojmë që të gjermanët vënë garancit, pra që thotë raporti që na ka dërguar fjalë Mitat Frashi. Pra midis deklarimit të Mitat Frashit, pra HPR jo luftë me gjermanët. Një ditë më pas gjermanët raportojnë që na pra ka përputhje me fillimin e operacionit 505 për ndëshkimin e komunistëve. Po, edhe tani dua të shpjegoj pak rolin. Dhe kanë lidhje këto dyja apo janë thjesht rasti? Kanë lidhje sepse një ditë më pas gjermanët raportojnë pra që na kemi marrë dieni që Mitat Frashi ka urdhëruar forcat e Ballit Kombëtar të bashkëpunojnë tani hapur me gjermanët. Roli tani, cili do të ishte roli i Ballit Kombëtar në të gjithë këto operacione dhe në operacionet e mëvonshme, që mbasi ushtria, pra forcat gjermane, pastrojnë territorin nga partizanët, atëherë duhet që pikërisht këto forca të hyjnë në këto rajone pas tyre, duke shërbyer fillimisht sigurisht edhe si udhërrëthyes, si jepnin informacione, madje edhe për goditjet me artilleri, duke luftuar patjetër, duke marrë pjesë dhe në operacione ku duhet theksuar për vërtetës, gjithmonë gjermanët thonë që nuk kanë ndonjë fuqi dhe fleksibilitet
ushtarak këto forca, sepse nuk luftojnë. Por ama ndjekin nga mbrapa, duhet që mbasi të pastrojë zona nga forcat partizane komuniste që thonë ata, ishte pikërisht balli kombëtar që duhet ngrinte, pra të merrte në administrim këtë zonë, të kujdesej që aty mos të hynte më ky element. Pra si thuaç të krijoheshin ca ishuj avash të çliruar nga dominimi partizan, pra komunist, dhe këtë detyrë ta merrte balli kombëtar. Nuk e realizoi dot. Balli patjetër që s'mund ta bënte dot këtë gjë, po ky që plani. Dhe ky është momenti që bashkëpunimi fillon i hapur dhe është një element i cili tregon se pse kërkoi ky bashkëpunim. Pra jo se nuk e dinin udhëheqësit e ballit kombëtar se ku të çonte bashkëpunimi me gjermanët, por shpresuan që ne me forcën e gjermanëve fitojmë këto territore dhe mbasi gjermanët të ikin nga Shqipëria, jemi ne ajo forcë politike që do të ngelim dhe kushdo që vi, sikurse kishte treguar historia e Shqipërisë, është i detyruar që të merret vesh me ne. Gjë që në luftën e dytë botërore nuk mund të funksiononte, s'u ndërsuar pa tjetër. Le ta themi, pra unë po mundohem me aq sa mundem që ta vendos çështjen e atëhershme edhe në një kontekst politik. Pra sigur unë ta transportoj veten time dhe ta kuptoj të bëj një analizë politike të ngjarjes atëherë. Sigurisht kjo gjë ka sens, por besoj që këtu ajo që do ketë ndikuar në mos realizimin e planeve, sigurisht le themi, nëse sot flasim me gjuhën e sondazheve apo të votave, prapë te populariteti, përse themi shqiptarët civilët në shumicë themi nuk e përqafuan këtë lëvizje. Pasi nuk bëhet fjalë të thjesht sa të fortë kanë qenë komunistët apo sa të dobët kanë qenë ballistët, sepse në çdo rast më të fortë në terren kanë qenë gjermanët apo jo, nga pikpamja fizike dhe forcës ushtarake. Pse shqiptarët themi zgjodhen ato që nga pikpamja fisiologjike, mendore, fizike, është më e vështirë rezistencën. Pse zgjodhen rezistencën? Pse zgjodhen dhe sigurisht pse zgjodhen pastaj komunistët si përfaqësues të rezistencës? Sepse shqiptarët në vazhdimsi gjatë gjithë historisë tyre kishin shfaqur këtë rezistencë. Këtu kam parasysh po të doni themi dhe për rezistencën anti-osmane. Pra në mënyrë të vazhdueshme gjatë gjithë historisë tij këtij populli ishte dashur që të luftonte për lirinë e tij. Dhe në syt e masës popullit, e ndërthurur sigurisht dhe me element tjerë social, ekonomike, kështu me radhë, pra ato që popullsia shqiptare e kishte në kurriz, kishte luftuar kundër pushtuesit dhe po ashtu mos harrojmë edhe që këtë luftë tash me drejton një parti e cila thot gjëra, pra ideologjia e saj ishte fokusuar pra drejt mbështetjes dhe masivizimit të lufte duke dhënë pikërisht popullin pra në qendër të gjitha zhvillimeve. Pra jeni ju ata që po luftoni, jeni ju ata që mbas lufte do të merrni pushtetin dhe kështu me radhë. Këtu pastaj duhet shikojmë diçka tjetër, edhe përfaqësuesit, se kush i drejtonte. Pra nëse shikojmë, i kthemi pak në retrospektiv edhe konferencës së Pezës. Tani në fundit ne shikojmë që sipas një metode apo mënyre të përdorur edhe më përpara nga njerëz të tjerë jashtë Shqipërisë, shikojmë që po doni Hitleri me Ludendorffin, bëri një gjë, asnjë se njihte Hitlerin, po përdori Ludendorffin e gjeneralë tjerë për t'u bërë publik më parë. Edhe në Pezë ndodhte e njëjta gjë. Shikojmë që Partia Komuniste, pra Enver Hoxha, merr element të njohur siç nacionalist, siç është pra Myslim Peza, siç është Abbas Kupi, Haxhileshi dhe me radhë. Pra shikojmë që masivizimi trimat pra vendos. Po patjetër, deri në mos sepse nuk e njihte njëri Partinë Komuniste. Dhe patjetër i duhej. Të fortët e zonave. I duhej që këta njerëz që kishin pra influencë në zona duhet i kishin atë krah. Duke qenë që u përputhën interesat. Pra kjo forcë politike shprehet për luftën kundër pushtuesit. Duke përdorur patjetër edhe ideologjin në këtë gjë. Por ama është masa e cila me kalimin e kohës dhe sidomos mbas tetorit të 43-shit dhe shumë mbas fundit të operacionit të dimrit pra 43-44, kthehen dhe orientohen nga Fronti Nacional Shqiptar, nga ushtria partizane. Tani operacioni i dimrit në kontekstin gjerman fjalës. Operacioni është në dy kontekste. Në fakt megjithse unë e theksoj gjithmonë që nuk ka në dokumentacion gjerman dhe në koncept një operacion të dimrit apo të qershorit. Ka një operacion 505. Janë shumë operacione. Është një plani 505. Është një pjesë, pra ka shumë operacione me emra të ndryshëm. Dhe operacioni i dimrit ishte themi kundër përgjigjja
Jo, operacioni dimrit ka një qëllim të qartë që fillon, siç thash, me 505-ën, që ne, atë që thash përpara, duhet që t'u vijemi tani, sepse filluan shirat, aleatët e kanë vështirë zbarkojmë. Atëre, ai t'u kthehemi me gjithë forcën tonë ushtrisë partizane, t'ja zgjesojmë ata, balli kombëtar me forcat e tij mban këto zona pra pasaj të pastra dhe ne e heqim mirë qafe pra rrezikun partizan, pra rrezikun komunist, gjë që nuk funksionoi. Dhe ky është momenti ku balli kombëtar nuk funksionoi sepse përvoja tregoi që mbas daljes së dimrit, ushtria partizane, ku edhe Enver Hoxha vetë madje pranon që është thuajse u likuidua, dhe është momenti kur hyn në qeveri në Tiranë edhe përfaqësues ballit kombëtar, pra pushteti erdhi, si mund thua tani, u sigurua. Ishte pika më e dobët e lëvizjes komuniste në. Kjo sepse duhet kemi parasysh që një ushtri e rregullt i vihet pra pas një ushtrie partizane. Jemi të qartë forca alpine për më tepër, të organizuar, të stërvitur dhe kështu me radhë. Mos harrojmë që edhe një pjesë vinte edhe nga divizioni Janinës, divizioni paramalor fort shumë e përgatitur gjatë këtyre operacioneve, sepse thash që nuk ka operacion dimrit, ka shumë operacione që ne kemi përmbledhur në termin operacioni dimrit. Po në vetvete janë shumë operacione me synime operative apo taktike të caktuara, të cilat janë për marrjen e zonave të caktuara apo goditjen e forcave partizane të caktuara. Kështu që ky është momenti ku duket që kjo lëvizje thuajse pra është inekzistente, pra vështirësi dihen dhe përqafimi dhe rënja e plotë e ballit kombëtar në bashkëpunim. Përvoja tregoi. A ka shifra për shembull Marenglen nga dokumentet që ti ke, sa të vrarë, sa të plagosur nga ballet? Të gjitha këto operacione janë të shoqëruara dhe me bilancin përfundimtar. Tani unë nuk ja u them dot nga mendja se sa ka operacioni 505 se duhet ta kisha ndoshta me vete, por ka patur për shembull lista të plagosur nëpër spitale apo nga lista e para një herë të humbjesh, pra sa të vrarë, sa të plagosur nga forcat tona, nga kundërshtari, sa plaç, sa armatim, çfarë kemi kapur, pra një bilanc të pastër. Por përvoja tregoj që me marsin... Nuk e di nëse i kemi këto dokumente këto. Për shembull, këtu kemi një flet nga regjistri i spitalit gjerman të Tiranës, ku shikojmë emrat e forcave të ballit kombëtar, të cilët janë mjekuar dhe janë shëruar në spitalin gjerman. Gjermanët nuk të linin kollaj, po të shikosh janë 332 ditë, thot në fund lista, pra madje shikojmë në rreshtin e fundit dhe major Isa Manastiriu apo Monastiria kanë shkruar i batalionit të Lushnjës dhe me nënshkrimin e tij, i cili ka nënshkruar pra si thuaç për këtë ditë. Ky është një figurë qendrore figurë qendrore e ballit kombëtar, pra një nga ata të themi drejtuesit lokal të zonës Lushnjës. Tani që po shoh ato firmat në kolonën e fundit djathtas, ca janë Vula Gishte, pra tregon që janë 1 prill 1944 është për shembull fleta. Vula Gishte tregon pra thjesht pra themi në një formë primitive e gjurmës digjitale, apo që është unikale dhe njëkohësisht kthehemi edhe një herë lutem te dokumente më parë, ndërkohë shikojmë dhe firmat. Dhe këto janë ato firmat që ti do t'i quaj firmat e tradhtisë apo? Jo, nuk do thosha tradhtisë, sepse e para një herë... Dokumenti që vërteton ama që... Kjo vërteton që, pra atë që është thënë dhe po e themi edhe sot, që forcat e ballit kombëtar pra ishin bashkëpunëtor dhe luftonin dhe vepronin për krah gjermanëve, pra shkoj sa jo vetëm që i armatoste, keni dokumente më pas ku jepet municion, por po ashtu edhe i shëronte. Pra po të shikojmë, kemi komanda e ballit kombëtar, për shembull, apo batalion regjimenti Kosova, Qilina e Kosova, apo shkrim batalion Komanda e Vlorës, Komanda e Tiranës. Pra janë të gjitha, si të thuash, të evidentuara. Pra i merrte i shronte, po në fund u bënte gati pas edhe faturën që e paguan në fakt përsëri shqiptarët, duhet thënë. Pra ishin përsëri qeveria shqiptare ajo që paguante, po është e llogaritur patjetër, sepse jo vetëm në Shqipëri, po kudo ndiqej njëjta gjë. Po për t'u kthyer pra pasaj që tham, me marsin 44-s, u pa që kjo lëvizja partizane jo vetëm që nuk u azjesua, por madje doli më e fuqishme. Pra, sa më shumë shtoi terrori dhe goditja e pushtuesve gjerman, aq më e madhe bëj për kraja dhe masivizimi që merrte lëvizja nacionale shqiptare, por me një efekt politik shumë të rëndësishëm për sa i përket Shqipërisë, sepse tashmë kemi forcat shqiptare të ndarë, qartë, kush luftonte dhe kush bashkëpunonte. Dhe ky është momenti pastaj për dalë të ajo që ju thatë pak më përpara. Ja, një sekundë para, kthehemi të ajo përpara,
tek lista përpara. Çfarë është Po, kjo lista? këto janë, është një listë. Shikojmë emrin e Gjon Markaxhonit aty apo jo? Dhe shifrat janë grupime, grupe sigurie i thonë ata dhe banda, se kështu i quanin, të cilët bashkëpunojnë bashkë me të cilët bashkëpunojnë me Wehrmachtin gjerman. Fillon, jo, Abbas Kupi janë banda me qëndrim pritës, thuhet, te B-ja. C-ja e poshtë. Pritës i bie neutral. Po, Abbas Kupi Fiqiridine Miftar Kaloshi. Po shikojnë që aty janë trupat më të mëdhaja, pra trupat e Abbas Kupit numërojnë nga 500 deri në 3000. Jo, çfarë? Po, 500 deri në 3000 është forca që ka Abbas Kupi, pra që mendohet. Po. Por po t'i referojmë listës që shikojmë pak më poshtë, pra te pika C, pra trupat apo banda që bashkëpunojnë me Wehrmachtin gjerman, dhe po ta llogarisim listën se janë edhe 2 faqe tjera mbrapa, janë 77 qeta të ballit kombëtar kryesisht, me afërsisht 15600 burra. Pra po t'i llogaritësh të gjitha, unë i kam llogaritur ZMZ. Jepet janë sipas zonave të Shqipërisë dhe jepet po ashtu edhe rajoni ku ato luftojnë dhe forca që kanë në pushk, pra në burra. Pra le të themi analiza e gjermanëve sasiore, kjo është analiza sasiore që bën gjermanët, duket skrupullozisht sakt, pra me numrat sakt të njerëzve, të emrave, dhe të zonave ku ato vepronin. Dhe madje duhet theksuar që për të gjitha këto trupa në ditarin luftarak të forcave gjermane janë pasqyruara edhe më tej. Që ta kuptojnë njerëzit që shikojnë. Pra këto shifrat pse janë besueshme? Sepse nuk janë shifra që bëhen për të për treguar se sa jemi ne popullor tek shqiptarët, se sa bëjnë një analizë ushtarake të situatës për treguar sa jemi pro nesh, sa jemi kundër nesh. Pra për të bërë një planifikim dhe ushtarak të lëvizjeve. Nuk ka komandant ushtarak, jo vetëm gjerman, po si atëhere dhe nga hera, edhe sot pra, që gënjen dot kur vjen puna në këtë pikë, sepse o i ke njerëz në rresht ose nuk i ke. Jo, pësë është edhe jetë të ushtarëve tu që do vendosësh përballë. Patjetër. Kështu që natyra e dokumentacionit tani a mund ketë brenda kësaj liste dhe lajthitjet, sigurisht, mund të ketë gjëra të cilat mund të lëvizin më pak. Po të rikthehemi asaj të parë, për shembull kur del te Abbas Kupi, pra ka një diferencë shumë madhe nga 500 deri në 3000. Po patjetër, rreth 2000, pra ne dim dhe nga burime tjera që Abbas Kupi ka patur rreth 2000 forca pra të llogaritura si për klasë. Po janë brenda marzhit të janë brenda marzhit. Janë brenda marzhit parashikimit. Për sa i përket këtyre forcave, unë gjykoj që janë të sakta sepse janë forca që ushqeshin nga gjermanët. Pra i kishte në forcë. Pra ju thoni që këto nuk janë thjesht vlerësime a priori, po janë pra ka pasur provizione gjermane që në financa, pra armatoseshin, visheshin nga gjermanët, ushqeshin nga ushqimet gjermane, pra janë në forcë. Dhe prandaj jo më kot më përpara thash që edhe ditët e spitalit i kishin llogaritur. Ato të parat dhe duket, po të rikthehemi deri në listës parë, ku është Abbas Kupi, edhe një përpara. Abbas Kupi. Jo, po shikosh për shembull te tretë parat, pra tek neutralët, duket që vlerësimi është pak më i pasafërt. Sikurse më poshta ma flasim për shembull kush është ky të njëjtën gjë Bishof Volaj, është në fshat 1060, pra e ka të saktë, nuk ka kjo tregon që këto kanë qenë të gjithë këta janë, pra kjo lista që ne shikojmë, pra ky dokumenti i prillit të 44-s, aja janë bandat armike, se nuk e keni aty faqen e parë. Dhe këtu janë të rreshtuar të gjithë ata që janë armiq pra kundër. Pse për shembull, rikthejmë edhe një herë se dua që ta kuptojmë. Ta kuptoj edhe si keni analizuar ju. Për shembull, rikthehemi edhe një herë, lutem një më herë, se e shikoj numrin 2, Gjon Markaxhoni, pastaj shoh sërish Gjon Markaxhonin te numri 5. Por ama shikoni që numër pra të forcave ka vetëm e para. Dhe njeri referohet Gjandarmerisë Shkodrës, dhe njeri referohet si dërgues si bajraktar i Mirditës, por forcat janë llogaritur vetëm një herë. Pra 200 thotë sipër, poshtë nuk ka. Pra është listë e cila është mbledhur nga të gjitha trupat që i raportonin. Prandaj thash që ka dhe element të cilët duhen parë me kujdes. Po të shikoni është ndarë sipas zonave. Pra nëse kemi për shembull në zonën e Det Soku, bregu i Matit, të gjithë këta që janë poshtë janë përsërit kësaj zone.
Dhe unë them që kjo shifër për 15.600 forcash që jepet, për mua është e parafërt, sepse aty mund të gjesh dhe element të cilët mund të jenë, pra si që thash, pak të varjushëm. Të lëkundë. Edhe ndonjëri që ndoshta nuk merr ndonjë direktiv direkt nga balli kombëtar, por që është i rreshtuar në këtë frym. Pra mund të gjesh element tillë, por shuma 15.600 pushk, domethënë është pak a shumë edhe forca që vlerësoj e ballit kombëtar të madje ne themi 12 deri në 13.000. Dhe në këtë kohë forcat partizane, që ata dhe ju ishin në minimumin e tyre. Në prill të 44-s lëvizja sa ka filluar të riorganizohet. A kanë gjermanët, dokumentet gjermane të asakojnë një vlerësim për numrin e ushtrisë partizane që i mbijetoi operacionit dimrit? Po, madje duhet theksuar që nuk e dian ja u kanë prur, po mbas qershorit të 44-s, gjermanët nuk flasin më për bandat komuniste, po flasin me emërtime njësish partizane. Pra flasin për një organizim të struktuar ushtarak dhe nuk thonë më banda e Mehmet Sheut, po thonë brigada e parë. Divizioni i parë gjejmë pastaj në luftën për çlimin e Shkodrës. Pra edhe për gjermanët mbas pranverës, mbas daljes pra nga dimri i fillimit 44-s, dhe për gjermanët kjo forcë shikohet si e tillë. Dhe ky është momenti që desha ta theksoj që edhe në pikpamje të luftës politike në Shqipëri tashmë është e qartë. Pra në këtë moment përfundimisht balli kombëtar e humbi të gjithë mundësinë që të dilte si një forcë politike e cila mund të merrte pjesë në marrjen apo në ndarjen e pushtetit. Çfarë ndodhi nga shkurt marsi 44-s, kur siç e thatë dhe ju, lëvizja temi komuniste mori një goditje të fortë, apo jo? Pra i mbijetoi. E pranon veten Verozha që u shpërndan, pati njësi mbijetoi, por temi deri në qershorin e 44-s, kur ajo në pak muaj, pra gati 3-4 muaj, konsiderohet një forcë rregullt ushtarake armike nga nazistët. Çfarë ndodhi në këto muaj? Dimri 43-44, sipas edhe vlerësimeve të trupës meteorologjike gjermane, ka qenë ndër vitet ndër dimrat më të ashpër. Dhe ndodhi ajo që ndodhi kudo, u largua dimri dhe këto forca u rigrupuan përsëri. Madje duhet thënë që është momenti ku lëvizja partizane merr dhe mbështetjen e saj më të plot në njerëz. Pra kemi masivizim të saj. Kushtet atmosferike. Mundet për shkak këtë filmin Dimri i fundit. Pra edhe temi propaganda komuniste e viteve më vonë e ka prekur këtë gjë. E quan Dimri i fundit. Pra e quan sigurisht momentin më të vështirë dhe para më e quan dhe Dimrin e fundit. Se më pas pra do vinte vjeshta dhe dimri 44, si është dhe i çlirimit, po. Pra përse ky quhet dimri i fundit dhe çfarë ndikimi pati ky dimër në zhvillimet po qoftë politike, sepse ashpërsia e këtyre operacioneve, pra që ne i themi operacioni dimrit, ashpërsia, brutaliteti, vrasjet, dëmtimet, të gjitha, pra jo vetëm që nuk patën impaktin që gjermanët dhe balli kombëtar priti, por përkundrazi përkundrazi pati një impakt krejt kundërt. Pra ashpërsia dhe brutaliteti i shprehur në këtë operacion bëri që të përqafohet akoma më shumë lëvizja antifashiste, pra ushtria nacional çlirimtare. Katër shkurti po ashtu dhe katër shkurti për fat keq është vepër shqiptare. Gjermanët, pra dokumentet gjermane, thonë komandant divizionit 297 që ishte në Tiranë, thotë që sot në darkë forcat pra e Xhafer Devës duan të bëjnë, pra ministri brendshëm thotë më saktë, duan të bëjnë reprezalje, mos u përziheni. Pra ajo politika për çfarë s'u ndo ekziston gjatë gjithë kohës, duan të vriten njëri me tjetrin, le të vriten. Ne duam përfitojmë nga kjo gjë. Madje ka dhe një diçka tjetër që gjithmonë ekzistenca e shtabit përgjithshëm të ushtrisë nacionale shqiptare dhe ushtrisë partizane është përdorur nga gjermanët dhe si një objekt apo themi si një motiv presioni, shantazhi që është bërë. Dakor, po tash nuk dua të kontribuoj në një debat i cili padyshim do ashpërsohet më shumë pas kësaj performance tuaj në këtë program. Por duket që ajo çka e kthen empatinë në simpati është urrëtia ndaj sigurisht ndaj ashpërsisë gjermane, që me sa duket ka qenë vetëm ajo që ata nuk kanë llogaritur mirë me shqiptarët. Pra me shqiptarët ndoshta domethënë kanë menduar që mund të tregohen
të ashpër, duke qenë që ashpërsia u prodhoi atyre rezultat në vende tjera të botës. Me sa duket në Shqipëri, empatia e operacionit Dimrit apo e ngjarjes katër shkurtit u kthyen në simpati për partizanët, bazuar dhe tek urrëtia ndaj gjermanëve vetëm apo dhe bashkëpunëtorëve. Patjetër dhe bashkëpunëtorëve. Tani dëshmit dhe po të shikoni qoftë arkivore, po qoftë dhe njerëzore për sa i përket. Sepse Tirana për shembull gjithmonë është shquar edhe në të shkuarën, ka pasur një lloj jo neutraliteti, por një farë qetësie në temi në shikimin edhe të atyre që kanë ardhur dhe kanë zaptuar atë. Por, të paktën me gjyshin tim, rrafet pas i cili është Tirana si vjetër, dhe sigurisht nuk ka qenë një person aktiv. Edhe ai thotë, filluam të shpërndanim traktet të komunistëve nëpër tubet e biçikletës, sidomos pas 4 shkurtit 44-s. Pra edhe në popullata shumë të qeta si Tirana, ngjarje të tilla kanë patur ndikim shumë fort emocional. Regjimenti Kosova ju e pat. Ju e pat aty që ishte po ashtu i rrethët lista e të shëruarve, pra ishte një antar i. Gjyshim s'ka qenë komunist, nuk u bë kurrë komunist. Sepse 4 shkurti dhe ishte deri në ditën që vdiqën 2003 ka qenë një antikomunist i tekur, por ama thot, pas 4 shkurtit 44-s filluam të shpërndanim edhe ne thot gjithë patjetër që po traktet e komunistëve të futur tubet e panë me sytë e tyre këtë reprezalje, pra këtë dhunë të pastër, këtë masakër të pastër që e bën shqiptarët që bashkëpunonin me pushtuesin kundër shqiptarëve. Pra regjimenti Kosova, forcat e Xhafer Devës të ardhura pra nga Kosova, ata e bën këtë gjë. Dhe gjermanët jo më kot largohen. Pra lejeni ta bëjnë se është gjë shqiptare, le të vazhdojnë. Dhe ju po thoni për vlerësimin gjerman, fakt po të shikosh bilancin që bëjnë gjermanët për pushtimin e tyre në Shqipëri e quajnë një pushtim të suksesshëm. Si ka mundësi? Sepse thonë që e para përfituam ekonomikisht mineralet, pra duhet thënë që në 44-ën 17 madje naftë kishte me tepri, por nuk e transportonin dot sepse detin e kishin aleatët, rrugët ishin qia, kanë bërë dhe llogari dhe sa goma u kushtonte kjo lëvizje, pra kishin naftë mjaftueshëm, por 17% të nevojës gjermane për krom në 44-ën, mbasi Turqia nuk i furnizonte më, e kanë plotësuar pikërisht pra minierat shqiptare të veriut Shqipërisë. 17% të industrisë së luftës pra nevojës. A shpjegon kjo dhe fokusin gjerman në ata shquajturin bashkim të Shqipërisë në Kosovë? Patjetër, madje ka dhe bashkëpunim të oficerëve britanik me gjerman në zonën e Tropojës, në degë të Tropojës, për sa i përket kësaj gjëse, të dyja palë kishin interesin e tyre. Pra, përfituan krom, përfituan naftë, por më shumë ti krom, ta 17%. Për pushtimin u mbajt me paret e shqiptarëve, është llogaritur kjo në franga ari se sa është. Pra, pushtimi u mbajt. Ikën dhe me humbje që për ata janë të pranueshme. Pra, janë 2400 humbje, pra forca gjermane, ushtar gjerman që janë vrarë në Shqipëri për periudhën 14 mujore. Dhe në të gjithë këtë që tham, suksesi që ndroi pikërisht në politikën që ndoqëm, që do kapin fort, pra do lidhin bas vetes tonë shqiptar në bashkëpunim, të cilët do të na sigurojnë, pra, si të thuash, pikërisht kundër shqiptarëve tjerë, sepse zbarkimi alat nuk ndodhi. Dhe, po ashtu duhet thënë që forcat gjermane në kohën e tyre më të mirë në Shqipëri kanë qenë rreth 36.500 trupa, ndërkohë që më shumë trupa kanë dalë nga Shqipëria se sa kanë hyrë. Pra kjo do të thotë që forca që vinin pastaj largoheshin dhe nuk zvendësoheshin. Numri gjermane ka ardhur në zvoglim. Madje shërbente si një vend, po themi, si një front i dorës të dytë, sepse i parë dje ku ishte në lindje, ku forcat edhe rigrupoheshin, rifreskoheshin, shplodheshin edhe largoheshin. Kur i duhej që të bënte operacionet, i duheshin forca shtesë, merrte nga divizioni paralpin në Selanik, pra bëj si thuash si zonë operative ishte e njëjtë edhe thjesht bëj koordinimi. Ndaj them unë që këto jo unë, po logjika dhe ashtu si ka ndodhur që kur bëj një operacion bashkoheshin forca nga të gjitha ndërkohë shohim një tjetër listë këtu. Kjo është një listë ku janë, shikojmë forcat e tyre dhe shënime, pra për shembull aty është nënvizuar Abaskupi, është nënvizuar Muharrem Bayraktari, nacionalist në Lumë, ka 50 deri në forca, domethënë që shkojnë, tani që do shoh pak, 50-60, pastaj ka një 6000 më mbrapa,
Nëse që ta përveç këtyre analizave ka lidhje thot me Drajza, me Ajlovicin, është se këtë duhet të them. A ka patur një analizë të personazheve shqiptarë të asaj kohe nga gjermanët? Të gjithë pra gjejnë vlerësime për sa i përket personalitetit dhe qëndrimit të tyre, qysh madje para fillimit. Unë përmenda më përpara 3 emra, pra përmenda Xhafer Devën, Bedri Pejanin, përmenda Recep Mitrovicën, që të tre cilësohen si njerëz të besuar të tyre, ka hershëm, pra njerëz që banin lidhje, po ashtu shikojmë vlerësime të regjencës, ka vlerësime të antarëve të qeverisë, ka vlerësime edhe të kundërshtarëve. Dhe interesantja është që për Enver Hoxhën ka shumë pak informacion. Përsa? Është ruhej? Unë do thosha që është për 2 arsye, e para ruaj, dhe e dyta, duke qenë drejtuesi politik, më shumë vlerësime merrte me Mehmet Shehu, që ishte i Pushkës, edhe që goditeshin me ta. Nësa Enver Hoxha po të shikosh komunist, e kanë futur në rrethës djatje poshtë, Korça thot, pra në këtë moment ka qenë rajoni nga grupi Korçës. Edhe ajo, por edhe vendi ku ka qenë në këtë kohë, ndoshta rajoni ku ka lëvizur dhe ka një pikë. Domethënë është çështje, se mendova që rajoni thot atje. Rajoni siç ka pasur lidhje me grupin e Korçës. Dhe ajo mund të jetë, po aty thot sipër në krye të listës thot rajoni, pra rajoni ku janë duke vepruar për momentin dhe pikë pyetje. Pra, më shumë vlerësime gjen për Mehmet Shehun, madje edhe pozitive, në pikpamje të ushtarake, se sa për Enver Hoxhën pra është gjithmonë njeri në mjegull, të paktën të gjermanët. Përmendet shefi shtabit përgjithshëm, Spiro Mojsiu, përmendet Mehmet Shehu, madje për të dalë të ajo që tham pak përpara, gjatë operacionit të qershorit të 44-s, diku në zonën e Skaparit lufton brigada e 5 partizane me një batalion gjerman. Bërthejnë natën në luftim, si që ndodhë shpesh, deshën që të largoheshin, të shkpudeshin dhe nuk e lëshonin njëri tjetrin. E thot raporti gjerman, në koloneli gjerman që shkrua në raportin. Edhe me shumë mundim arrin që për tërë natën pastaj largohen njëri nga tjetri. Dhe thot që duhet kemi luftuar kundër brigadës parë me Mehmet Shehu sepse ishin shumë përgatitur. Në fakt ishte brigada e 5, nuk ishte fare e para. Pra tregon që ky formacion kishte mbështetjen më të mirë, kishte armatimin më të mirë, se u krijua me armatim britanik, një drejtues shumë të mirë ushtarak, por ama shikojmë që dhe forcat e tjera me kalimin e kohës nuk është se ishin më pak të afta në këtë. Shikohet që janë metikulos. Për shembull, këtu kemi një vlerësim të komitetit kombëtar që fillon me Lefnosin, madje për Lefnosin ky vlerësim që bëhet, që është nënshkruar dhe poshtë 20/11/43, pra 20 nëntor 43-shit, thot që e shikon pra drejtues, pastaj drejtues ballistët prap, karakter thot frikacak, domethënë që e shikon me karakter të lëkundshëm. Ka frikë të madhe nga gjermanët. Më përpara ishte aq pro britanik thot, sa mund ta vlerësoje si një agent të mundshëm, mund ta akuzoje si një agent anglez thot. Është një burr i vjetër i cili edhe vazhdon. Pra, të shikojmë që ka vlerësime ku më pak dhe ku më shumë. Pra, unë kam sjell këtë, po ka vlerësime të tilla plot. Por megjithatë Marenglen, ajo që më bën përshtypje për shumë te rasti e Enver Hoxhës, pra duket e habitshme që gjermanëve kaq metikuloz në analizën e tyre cilësore dhe sasiore të numrave, të personazheve, të karaktereve, nuk e kanë fokusin ndoshta tek thelbi i problemit. Pra tek thelbi politik i problemit. Nuk u interesonte gjermanëve çfarë ndodhte me shqiptarët mbas largimit të tyre. Për gjermanët ishte, sikurse ishte për aleatët, shumë e rëndësishme që të ruante forcat e veta, të kishte qetësi pra aq kohë sa do rrinë në Shqipëri. Pra është synimi i pastër ushtarak, dhe si i tillë vlerëson palën ushtarake. Vlerëson Mehmet Shehun, vlerëson Spiro Mojsiun, pra e shikon, ndërkohë që Enver Hoxha patjetër që mbas lufte do merrte të gjitha gjërat mbi vete, pra kudo kishte qenë ai. Ndërkohë që nuk është kështu. Kjo tregon ama që ndryshe nga që ndoshta është portretizuar nga propaganda dhe nga gjithpropi komunist i pas luftës, Enver Hoxha nuk ishte kaq i rëndësishëm sa që propagandohej më pas? Tani, thjesht për pra sa vlerë politike dhe sa vlerë ushtarake kishte Enver Hoxha dhe Mehmet Shehu në atë kohë, kush ishte person. Pra kanë të drejtë gjermanët kur thonë
Ishte me Meçeu personi më i rëndësishëm i asaj kohe? Për mua po. Pra, kur them për mua kam Si historian? bazuar, po. Sepse ajo që ndodhi në 45 vjetit të historiografisë pra komuniste është që sipas udhëzimeve mbi vlerësoi roli Enver Hoxhës, pra i gjithë kudo ndodhur që i kishte bërë, organizuar të gjitha me radhë. Ndërkohë që u krijuan struktura dhe shefi i shtabit të përgjithshëm të Ushtrisë Nacionale Shqiptare ishte Spiro Mojsiu dhe një shtab i përgjithshëm drejton luftën. Drejtimi politik sigurisht që ishte i Enver Hoxhës. Më pastaj mbas majit të 44-s, pra me Kongresin e Përmetit, aty merr Enver Hoxha dhe rolin e tij pra si komandant i përgjithshëm. Por unë do thosha që pastaj mos harrojmë me diçka tjetër, që dhe po t'i kthehemi shtabit përgjithshëm. Shtabi përgjithshëm i cili ishte i përfaqësuar nga të gjitha rrymat e mundshme, brenda tij që nga ushtarak deri në politikan apo njerëz të politikës themi, kishin të gjithë funksion patjetër. Asnjë lloj backgroundi politik. Kishin pra kompetencat i vjetër, kompetenca të njëjta, do thot një antar i shtabit përgjithshëm në një moment caktuar ku ndodhej mund të jepte një urdhër që konsiderohej si shtabit përgjithshëm. Pra, për mua roli i Enver Hoxhës gjatë 45 viteve patjetër që ka psuar një fryrje në pikpamje të asaj çka i ka bërë në klub. Se e kanë bërë të gjithë bashkë. Shkojmë në një projekt tjetër publicitar dhe rikthehemi sërish me Marenglenin për të folur pak edhe për atë që sigurisht do ngjallet shumë debat, hartën e shtirës nacionalistëve, hartën e shtirës së partizanëve dhe për të folur pikërisht për ato që ndoshta të paktën nga pikpamja historiografike dhe kritikët më të mëdhej e quajnë si ndoshta betejë e vetëm ushtarake, mirëfillt ushtarake e lëvizjes partizane. Pikërisht ajo që i parapriu dhe që më pas ndodhi, pra e çlirimit të Tiranës. Rikthehemi pas pak. Rikthehemi në rrëzorin në të program super të veçantë, do thoja unë, për të kuptuar çfarë ka ndodhur në luftën e Dytë Botërore parë me syt e gjermanëve, pra të nazistëve dhe të dokumentave ekskluzive që historiani Marenglen Kasmi sjell sërish në programin tim. Atëherë, Marenglen, flasim për një moment tash delikat, se sigurisht që ky është edhe debat ose thelbi edhe i debatit. Pra harta e influencave të nacionalistëve, të forcave të ashtuar nacionaliste dhe të forcave të ashtuar partizane, që të jemi korrekt me të dyja palët. Çfarë thonë hartat gjermane, dokumentet gjermane të vitit 1944? Hartat, ja për shembull shohim një të tillë, e cila po ta shikojmë me ngjyrë jeshile, pra janë, siç edhe vetë gjermanë thonë, bandat nacionaliste dhe me ngjyrë të kuqe janë bandat komuniste. Unë nuk kam sjell disa të tilla të shtrirra në kohë, që këtu në fakt nuk e dalloj dot datën, se shumë e vogël data, por që ajo që bie në sy është që kjo duhet jetë e verës 44, sepse shikojmë që për sa i përket forcave partizane, pra tashmë janë të hedhur me shenja taktike gjermane. Pra njihen si ushtri e tillë. Dhe shikojmë që është një hartë 12 qershori, 12 qershor, po. I 44-s. Pra këto harta, ta them unë ato që shikoj unë. Po. Në ato që çfarë shikoj unë, shikoj që në verën e 44-s, është kjo e operacionit qershorit. po, shikojmë që komunistët kontrollojnë jugun dhe juglindjen, apo jo? Dhe ndërkohë ka në diku mos gaboj afër Kavajës, Rogozhinës, Elbasanit, ka një prezencë të vogël komuniste, po ndërkohë gjithë ulësira perëndimore sipas gjermanëve që dhe Shqipëria qendrore përfshirë dhe Tiranën në drejtim të ulësirës së Shkodrës, Lezhë, Shëngjin, Shkodër, ajo kontrollohet nga trupa mike me ta. Mua më vjen mirë që e thatë ju, sepse në fakt është ajo çka tham dhe pak më përpara. Po çka tregon, do thoja unë prapë, do thoja në një analizë edhe historike dhe politike, është tregon njëkohësisht trendin e largimit të gjermanëve, apo jo, drejt veriut, që ishte edhe, që në fakt do të ishte edhe dalja e tyre. Ka filluar pak më vonë, në fakt, në shtator. Dakor, po më thënë, trendi është ky. Pra duket që në Shqipërinë e Jugut, përjashto ato qartje që ku jut me drejtat është garnizoni Janinës, pra afër Gjirokastrës, aty janë ndet fort gjermanë, pra e kontrollojnë situatën kufirin me Greqinë, ndërkohë
edhe në Greqinë, për kufuz Greqinë, fus edhe Kolonjën dhe Korçën, ndërkohë, në pjesët e tjera është ajo që njihet ndryshe zona operative numër 1, pra duket që aty të kuqt, komunistët, partizanët duket e kanë ngritur perandorinë e tyre, sepse kjo na shërben për të kuptuar në hartën politike të mëvonshme të Shqipërisë, hartë politike që vazhdon edhe sot deri diku le ta themi. Pra shikojmë që komunistët janë të fortë tek zona operative numër 1, ndërkohë që trendi është që aty ku gjermanët janë më të fortë, është shteku i largimit tyre nga Shqipëria. Në fakt është ende e erët për të folur, sepse s'pari në shtator fillojnë dhe ka mendime strategjike dhe operative te gjermanët për largimin nga Greqia dhe Shqipëria gjithashtu, por këtu jemi në momentin, jo ende nuk ka, madje nuk ka as në instansat e larta drejtuese gjermane mendim që mund të filloj largimi. Se ne shikojmë Shqipërinë, po problemi që Greqia, që kishte pjesën më të madhe, si thua, dhe si vend po ashtu shumë i rëndësishëm që duhet mbaj. Por, ajo pjesa që juve me drejt ju ra në sy, dhe unë e them duke ditur dhe kontekstin se është material i shkruar, këtë thjesht pasyrat që shkruhet, është që gjithë zona bregdetare, pra aty ku mund të ndodh edhe zbarkim, mbahet plotësisht nga gjermanët dhe forcat nacionaliste. Pra atë që thamë pak përpara, krijimin e zonave të pastra, të cilat e mundsonin këtë gjë. Njëherë duhet të them po ashtu që është pjesë ku partizanët patjetër e kishin shumë vështirë të rinë se është fush. Po. Ndërkohë që malet patjetër janë patjetër. Ama shikojmë dhe pjesën veri lindore. Kjo është harta një muaj më vonë. Ja e pam ishte 12 qershor, kjo është 12 korrik. Përsëri shikojmë që në vijat përgjithshme apo jo. Po ka lëvizje sepse operacionet vazhdojnë. Pra të gjitha këto shigjeta tregojnë goditje gjermane. Jo, po ka lëvizje dhe ajo që vjet re që zonat temi në rraftet e kuq janë shtuar pak. Po ti shikosh ato zonat janë me emër, janë dhe me data, janë dhe me përmbajtje, domethënë. Dhe shikojmë domethënë edhe lëvizje, zhvendosje trupash, po përsëri shikojmë 3 shigjetat, pra shikojmë që ka një shtim të shqetësimit gjerman në qendër të vendit, pra që bie zona Elbasan, Tiranë, Librazh apo jo. Dhe dalim prapë aty, këtu shtrehoj apo jo atë shtabi i ushtrisë në këtë periudhë partizane apo jo. Ka qenë në lëvizje, zonën operacionit qershor. Ka qenë po është zonë e cila ka lëvizur në lëvizje. Por ama shikojmë që Verilindja është përsëri thuajse bosh, pra aty shikojmë organizimin fisnor, pra atë bajraktarëve të veriut, të cilët realisht nuk shumë vonë do të hynin forcat partizane në to. Pra nuk shikojmë as gjerman dhe as forca komuniste. Mos harrojmë që le të themi këto janë zonat që tu jemi 11 nga pamja historike janë zonat që përballen më shumë me shqetësimin që vjen nga slavët apo nga serbët. Dhe në mes dy armiqve zgjidhej gjithmonë më i vogël. Pra ka sa përket zonës Mirditës, pra aty ku ishin, si thash, sidomos Mirditës, e shikojmë që është gjithmonë e pastër sepse të dyja palët as gjerman por as komunistët, pra forca partizane ende nuk kanë kaluar shumë quajtur Republikë Mirditës, pra. Që mos harrojmë në pamje historike është zona më rezistente gjatë pushtimit otoman, Kjo është zona që i ka ekzistuar më shumë saj. Janë ato krajinat autonome të krijuara gjatë pushtimit osman, të cilët kishin marrëdhënie të veçantë. Arritën të imponoheshin zona e Kurtus dhe është Kurtus protektorati austro-hungarez në thelb. Patjetër. Po ta shikosh. Pra atë që u ndërtua dhe që u njoh madje që në Kongresin e Berlinit, e vetmja herë që u përmend Shqipëria nga Bismarcku është pikërisht për venomet. Emri Shqipëri ende nuk ka shqiptar, thoshte Bismarcku, ka malsor turq, domethënë, kështu që. Po ti kthehemi prap, shikojmë këtu jemi 11/8/44, pra po i afrohemi, si thuash, kohës për largimin në ngushtë. Shikojmë që ka ndryshuar pra me lëvizje të vogla, po përsëri, si të thuash, jemi në të njëjtin qëndrim, edhe ato rrafë. Ama shikojmë dominimin thuajse total rritet në veri dhe në jug, rritet po dhe në veri. Po në veri, më shpjego pak shtimin e veriut. Atëre, mos harrojmë që në këtë kohë ka dhe një shtim të aktivitetit fort të ushtrisë jugoslave, apo jo? Po patjetër, por për sa i përket pjesës së veriut, duhet thënë që organizimi i ushtrisë partizane, por po deshët edhe i Partisë Komuniste, në këtë zonë u shfaq më i vonuar, madje dhe më i vështirë. Jo më kot pjesa, pra theksohet në çdo dokument gjerman, madje edhe italian bëjnë të njëjtën gjë, po shikosh sa i përket qendresës, që zona e parë operative që ju e thatë pak më përpara, pra pjesa, themi, Shqipëria e Jugut. Kjo është harta e një muaj më pas.
Kështu që duket që ka një dinamik të fortë në dhe në veri që më e vështirë pikërisht si pasojë e atyre elementeve që tham pak përpara, e organizimit të saj, e organizimit fisnor, pra nëse nuk bëj baraktari në krye shekullar. Aty hecej me baraktari. Rezistenca shqiptarëve u bazua pikërisht në këtë organizim. Patjetër, ndërkohë që pjesa jugore, pra nuk e ndiqte më beun dhe nuk e ndoqi më, pavarësisht se në thonjza mund të themi është një organizim i përafërt, ndërkohë që në veri kjo edhe sipas kodikëve, pra aplikonte zonë gjitha me radhë, ishte më e vështirë ndërhyrja. Dhe shikojmë që si ndërhyrja fillon në zonën e Shkodrës më tepër, dhe aty me zgjerim madje dhe me kalime pastaj më në drejtim të veri lindjes. Tani nuk e them dot cilat forca janë. Është zona e Kuksit aty apo jo që duket që shtohen rreth te Kuq. Shtohen rreth te Kuq sepse mos harrojmë që janë dhe zonat ku e minierave që furnizoi edhe shteti gjerman, pra që edhe gjermanët kishin interesin e tyre për ta mbajtur, kemi misionin britanik shumë aktiv në këtë zonë, por po ashtu edhe ushtria nacionale shqiptare, sepse sa vjen fuqizohet, kërkon territor, është krejt normale. Pra shtrihet, masivizohet, shumohet dhe fiton më shumë territor. Tani, Marenglen, flasim pak për betejën e Tiranës. Sigurisht, para se të arrijmë Tiranë, janë disa tani beteja është fjalë e madhe ndoshta, po. Ai fakt është operacion do ishte fjalë e dur. Kemi disa aksione në qafë krapa, po kemi atë të mushjetas. Po nëse shohim atë hartën e gushtit, ju lutem, regjatë më përpara, hartën e gushtit, kjo është harta 11 gushtit 1944, shikon që në zonën e Tiranës, le të themi rezistenca, në zonën e Shqipërisë mesme ta quajmë, rezistenca apo përkraja ndaj komunistëve nuk është, të paktën nga gjermanët, nuk vlerësohet e fortë. Atëherë si ka mundësi që pikërisht në Tiranë u krye një nga betejat më temi më reale midis temi pushtuesve dhe çliruesve. Në fakt nuk jam plotësisht dakord me përfundimin, nuk vlerësohet e fortë sepse harta tregon rajonin pra ku ishin, që e dominonin që e mbanin, por gjermanët në këtë hartë, gjermanët rinin në qytet pranë rrugëve dhe rrugët që u interesonin, ndërsa zona, siç u mendua që është në tetor 43, duhet mbaj në kontroll nga forcat nacionaliste. Por për sa i përket përkraja, pra siç tham, mbas prillit të 44-s fitohet Shqipëria e Mesme, Shqipëria e Jugut, po e po. Dhe për të ardhur te beteja janë forcat e ushtrisë partizane ato që e bëjnë. Popullsia në Tiranë patjetër dha një ndihmë të madhe. Pra në të gjithë këtë territor ajo që ndjej, pra presioni i pushtimit ndjej njësoj. Por kjo është një skicë e cila del për herë të parë, pra nuk e njohim pra publikohet sonte për herë të parë dhe tregon lëvizjen e forcave gjermane për asaj kolonës kolonelit Steirer që erdhi dhe në Tiranë, pra për çlirimin për lufta që u bë në Tiranë, dhe tregon lëvizjen nga Elbasani në drejtim të Tiranës. Mbet ku që janë pozicionet partizane, pra kudo ku është goditur, pra po të ndjekësh është krab aty e hedhur në rrugë kalimi. Pa kjo është le të themi dokumenti ushtarak i betejës së qafë krabës. Normalisht kjo skica poshtë duhet kishte hartën, edhe do ishte akoma më e qartë, sepse vendoset mbi hartë, kjo është si punë plani kështu, planshet. E kuptoj. Por interesantja është që po ta marrësh këtë skicë të bërë nga gjermanët në 29 qershor të 44-s dhe ta ballafaqosh me hartën që ka bërë historiografia shqiptare, që është muzeon kombëtar ekspozuar për luftën mushqeta apo për të gjithë lëvizjen e kësaj kolone, kjo është në Tiranë, e themi pak më vonë të lutem e kthejmë. Po t'i vësh të dyja hartat, janë thuajse i ka bërë një njëta dorë. Pra tregon që edhe historiografia shqiptare nuk është se ashtu siç pretendohet shumë shpesh sot para viteve 45-90 që të gjitha janë pa qenë ajo. Sigurisht ka element që janë manipuluar si pasojë direktivave që jepesh nga partia, por në thelb qëndrojnë pra të njëjta. Dhe këtë e vërteton më së miri kjo hartë. Janë të pasqyruara, pra të po të shikosh me emra, me kohë, dhe në fund fare për të ardhur pastaj në luftimet në hyrje të Tiranës pranë pjesën jugore, po ta shikosh sepse hartën e shikojmë të orientuar.
para se të hynë pra në pjesën veriore, para se të hynë në Tiranë, pra nga Elbasani në drejtim të Tiranës. Çfarë theksohet? Doja ta rikthej edhe një herë hartën e 11 gushtit të pati viti, pra 11 gushtit të 1944. Dhe rikthejmë aty e radhëve të vegjël me të kuqe që gjermanët fusin si zonat influencës të komunistëve. Fakti që gjermanët bëni një raport strikt ushtarak. Mosball ishte edhe pika e tyre e dobët, pra që ata diçka kalkuluan gabim sa herë përket Shqipërisë? Jo, nuk është se kalkuluan gabim. Se atëherë si shpjegohet ashpërsia që ju në dokumentet që do paraqisin tani, si shpjegohet atëherë ashpërsia e luftimeve? Sepse është paradoksale që ata pas kanë quajtur në total një pushtim të suksesshëm në Shqipërisë, por ndërkohë pësoj një disfat fort në Tiranë. Pra diçka kanë kalkuluar gabim. Jo, kalkulim gabim, po ishte realiteti i tillë, sepse nëse shqiptarët të bashkuar do të kishin luftuar të gjithë kundër këtyre pushtuesve në një kohë që zbarkimi alat nuk ndodhi, jo vetëm që humbjet e tyre do kishin qenë më të mëdha, jo vetëm që ne nuk do të kishim këtë hartë që shikojmë, sepse presioni i tyre do ishte më i madh, por po ashtu do kishim dhe forca të tjera që duhet të vinin në Shqipëri për të ardhur në ndim. Pra është e vlerësimi që bëm në fillim fare, që nuk i kemi, kështu që duhet bëjmë bashkë shqiptarët. Prandaj e quajnë suksesshëm sepse politika që bën dhe treqja dhe mbështetja që morën nga një pjesë e shqiptarëve, pra kryesisht ajo nacionaliste, i rezultoi në fund që mund të kishte shkuar dhe më keq se kaq. Pra situata, ndërsa sa i përket asaj që ju thatë që pse në Tiranë luftohet fort, ndërkohë që po të shikojmë zonat e ndara, janë të dy aspektet bashkë. E para duhet shpjegojmë që tërheqja e ushtrisë gjermane në të gjitha frontet, jo vetëm në frontin shqiptar, është një artë në vete që studiohet sot ende në akademi. Pra vjen një moment ku për gjermanët... Po të flasim pak për këtë skemën e tërheqjes. Po. Kjo është e qytetit Tiranës. Pra shikojmë është qendra apo? Është qendra dhe shikojmë që tërheqja pra është nga rruga e Kavajës apo bulevardi Mussolini që shkon në Shkodër. Jo vertikale sipër, po me një herë që shkon drejt veri perëndimit. Ndërkohë kjo është rruga e Kavajës, pra sheshi dhe nuk të hiqet nga sheshi nga qendra e Tiranës. Ka pasur tjetër. Pra, me sa kuptoj unë është diku rreth anash shallvareve të sotme. Ato dy godinat që shikojmë në fund, pra ku kthehet shigjeta, janë diku pranë 21-shit dhe tërheqja është bërë pra e organizuar. Po pra është në shallvaret, 21 në flasim marrën e sotme. Pra anash Lanës. Anash shallvareve. Dhe shkthehen diku ajo që sot është Muhamet Gjollesha, pra dhe rruga drejt 21 dhjetorit. Dhe më pas rikthehen prap në rrugën e Kavajës. Dalin pra, jo, ndjekin pikërisht rrugën të shallvaret, dalin në fillim të banka, dhe aty kthehen majtas, pra marrin aty ku fillon edhe sot rruga e Kavajës, dhe marrin drejtimin pra për të dalë te aerodromi i Laprakës që shikojmë atje të shkuar. Tani kjo është interesante për të shpjeguar se pse ndodhi kështu. Sepse të gjitha rrugët, rruga e Durrësit ishte e bllokuar. Tani që ta kuptojmë. Tërheqja e gjermanëve diçka e paravendosur, apo erdhi si pasojë e sulmit, apo thjesht sulmi i brigadave partizane thjesht vonoi tërheqjen e tyre. 29 tetor jepet urdhri, pra ka urdhër të mirëfillt, ndaj lufta në Tiranë është operacioni mirëfillt ushtarak që kreu ushtria partizane për të çliruar kryeqytetin. Janë të dy elementet brenda. Pra, ka një urdhër patjetër, urdhër për largimin e gjermanëve në këtë kohë sigurisht që ka, por pse u vonua largimi? Pra, u luftua fort, thuhet, po dhe u mbrojt fort nga gjermanët, sepse ajo kolona me 4.000 ushtarë, pra që pam pak më përpara që erdhi nga qafë kraba, në fakt u shkëput nga forcat e tjera që në strug, me një urdhër të posaçëm komandës gjermane që duhet u vinë në ndihmë forcave gjermane që janë dislokuar në Tiranë, sepse janë forca që kanë të vështirë të çajnë rrugën, pra të çajnë rrugën e tërheqjes në drejtim Shkodrës. Ky është dokumenti 17 nëntorit. I 17 nëntorit ku vlerësohet pra pikërisht kjo që unë jam duke theksuar tani, vështirësia që kishte forcat gjermane me gjithë komandën e divizionit 297 që ishte në Tiranë për t'u tërhequr vetëm nga Tirana. Pse? Sepse kishin shumë të plagosur me vete. Ishin forca kryesisht autoreparte, forca të dorës, pra jo të mirëfillt ushtarake, dhe
unë theksova pak më përpara të artin e trekjes, forcat gjermane mbështeten njëra tjetrën. Shumë shpesh forcës që tërhiqej i dërgoi një kolon tjetër gjermane nga drejtimi kundër të hapi rruga me luftim nga dyja krahët, pra mbështeten njëri tjetrin. Dhe kjo kolon u shkëput nga Struga për të ardhur në Tiranë t'i ndihmonte. E menduan që do ndodhte brenda 4 ditësh, në fakt rezultoi një lëvizje përthuajse gati 2 javësh, sepse gjatë gjithë rrugës u godit nga forcat partizane. 4 ditë e gjys u deshën vi nga Elbasani në Tiranë. Këtë e kuptoj, kalimin nga Elbasani në Tiranë, kuptohet në datën 16 që gjermanët në gjatë këtyre sigurisht identifikoheshin si në dobësi me sipër dhe partizanët sigurisht konsumoheshin patjetër. Por ajo që për shembull nuk kuptohet, në momentin që ka patur një urdhër dhe me siguri temi shërbimin inteligjent dhe partizanët kanë patur informacion që gjermanët po iknin nga Tirana, pse nuk i lanë të iknin po i sulmuan? Sepse po të ecej me logjikën që ti lëm të ikin se këta duke ikur i bie që mos kishte luftuar asnjëri, patjetër që të luftoi. Pra këtu le të themi nuk ishte një betejë me një pushtues që në fakt po ikte, po ishte betejë për një pushtet që në fakt po vinte. Ishin të dyja aspektet, pra po luftohet fort kundër tyre për t'i azjesuar madje urdhri që mos lejohet asnjë këmbë, kjo do kishte qenë për udhëheqësin e kohës dhe gjëja më e madhe, që asnjë këmbë ushtari gjerman ishte urdhri mos të dali nga Tirana i gjallë. Ky që urdhri. Pra ishte beteja përfundimtare, thuaj. Por ama beteja për pushtetin politik tashmë kishte ardhur aty ku pushteti politik do ekzekutohej. Ishte krijuar qeveria tashmë në përmet, pra sigurisht që do duhet një provë që pushteti politik ishte i merituar. Po, edhe kjo, si kurorëzim i gjithë luftës disa vjeçare që ushtria, pra është luftë. Është luftë e cila sa më shumë të luftohet tani, aq më përfitim dhe patjetër aq më shumë e shpreh ti qëndresën që bërë ndaj pushtimit. Dhe aq më shumë karta të mira do kishte nesër të aleatët për sa i përket. Pra janë të gjitha së bashku. Si historia nuk i ndryshon ca gjëra. Pra, kur flasim edhe sot Marenglen themi beteja politike është në Tiranë, pra për Tiranën, me sa duket ka qenë diçka ka lindur bashkë me Tiranën, pushteti për të kontrolluar atë. Dhe çdo ushtar gjerman që vritej në Tiranë ishte një plus shumë i madh i luftës që bëi dhe në sy të aleatëve, përveç shumë aspekteve tjerë. Pra janë të gjitha së bashku. Sikurse po të shikojmë edhe çfarë shkruajnë dhe si shikojnë gjermanët, për shembull ky është raporti përfundimtar për tërheqjen e trupave nga Elbasani në Tiranë dhe lëvizja e tij në drejtim më tej, domethënë, po ta shikojmë për gjermanët, është një moment pritës, pra nëse kjo kolona do të kishte ardhur më shpejt, edhe gjermanët do kishin marrë vendim të largoheshin më shpejt nga Tirana. Pra u vonua kolona? Sepse është përsëri logjika që nëse këto do tentonin të largoheshin, kjo kolonë që po vinte do ngelte, do azjesoj ajo e gjithë. Pra është ai elementi që unë përmenda pak përpara. Është një tërheqje e organizuar, nuk është një tërheqje të orientuar, pra pa kokë. Dhe si e tillë, për t'u kthyer asaj të luftës Tiranës, gjithë dokumentet gjermane dhe dëshmitë e ushtarëve gjermanë japin që është bërë një luftë shumë e ashpër. Përshkruhet dhe momenti i largimit, në mëngjesin e datës 16 nëntor, kolona e Steyr hyn në Tiranë, komandanti i divizionit 297 që ishte në Tiranë, që po i priste këtë forcë të afrohej, që të vinin, që në orën 9 të datës, pra sapo gdhiu 16-a, e merr bën ato siç e ka ushtria ato mbledhjet ditore, thotë që menjëherë duhet fillojmë lëvizjen për t'u larguar nga Tirana. Tentohet gjatë ditës ka një bilanc të dëmeve për të ushtarëve të vrarë? Vetëm për luftimet e Tiranës, bilanc të besueshëm nga gjermanët, vetëm për Tiranën nuk ka, por jepet një shifër për rreth 1400 ushtarësh gjerman për gjithë luftimet e kryera në rajonin e Tiranës. Gjatë gjithë kohës? Nga një nëntori deri në 17 nëntor. Pra ju thoni që në qarkun në Tiranës janë vrarë? Të vrarë, të humbur, të plagosur dhe të humbur. Pra është shumë gjithëpërfshirëse. Ndërkohë që numri total i gjermanëve të vrarë gjatë 14 muajve të pushtimit tyre është 2400. Pra i bie që në Tiranë ata kanë mësuar humbjet më të mëdha. Nëse shikojmë dokumentacionin gjerman, dokumentacioni i cili është i saktë sepse një arkiv tjetër që un kam parë është ai i lidhjes popullore të rënëve gjerman të luftës në Kassel, ku un kam marrë edhe kartelat e vdekjes të pjesës më të madhe të ushtarëve gjerman. Pra në çdo kohë plotësoheshin ato, ku është vrarë, si është vrarë, ku e ka marrë plumbin e gjitha me radhë, po të bëjmë një llogari, domethënë të tyre, ky 2400-shi, që më përpara thuhet 3600 që nuk qëndronte, është më së evidentuar sepse 1800 për tyre janë dhe me emra. Por interesantja është, po të shikojmë kohën e rënies, që në muajt shtator,
tetor, nëntor të 44 janë humbjet më të mëdha. Këtë thon dokumentet gjermane. Përse? Sepse edhe lufta hyn në fazën e saj më të ashpër dhe lufta në Tiranë ka qenë po ashtu më e madhja në rajonin e Tiranës. Tërheqja nga Tirana përmendet në të gjitha gjërat. Nuk qëndron ajo që thuhet, jo po dhe nga vërtime madje këtu gabojnë shumë ndonjëherë në raporte edhe britanikët, oficerët britanikë që vështrojnë luftë nga jashtë sepse është gjë tjetër ajo që pasqyrojnë gjermanët. Duhet kuptojmë që Tirana nuk ruhej nga ushtarët gjerman sup në garth. Jo. Siç ruhet një luftë ku luftohet në qendër banuar, luftohet dhe mbrohet me pozicione të ngritura pra dhe të koordinuara. Pra nuk duhet menduar sup gjermanët. Nuk ka qenë një luftë frontale. Ajo është luftë në qendrat e banuara, po është luftë në zona urbane. Po, një nga luftimet më të vështira, absolutisht që po. Kështu që ku kanë humbur kryesisht gjithë ushtritë mëdha në zonat urbane, në luftat urbane kanë mësuar dhe dispatat më të mëdha dhe kjo nuk përjashton rastin e Tiranës. Patjetër. Kështu që është luftuar shumë, i kishte të gjitha elementet brenda, luftë me një është operacion, siç thash, me vendosje të qartë trupash, qoftë nga pala partizane, qoftë nga ajo gjermane, pra po të shikonit ajo harta aty keni dhe vendosjet e trupave te kjo gjermanet, sigurisht unë nuk kam gjetur hartë më të plot, në fakt, sepse në arkiv duhet theksuar që gjatë tregjes nga Tirana, makina janë ato fauvet që kanë qenë kështu si breshka që u thoshin në gjuhën popullore, ku ishte përqendruar të gjithë dokumentacioni i shtabit të divizionit, gjatë tregjes nga Tirana u doq nga partizanët, u godit dhe mori flak dhe një pjesë e madhe dokumentesh është azjesuar. Pra këto që kanë shpëtuar janë çka kishin kaluar dhe çfarë u bë, pra si thua nuk kishin në këtë makinë. Do dinim shumë më shumë sot për pushtimin gjerman të Shqipërisë nëse kjo makinë do kishte arritur të largohej. Dhe përfundimi është që nuk u larguan dot gjatë ditës, presioni i madh thot raporti, do ta provojmë natën. I vjet flaka rrugës Kavajës me grupe sulmi nga dy akrat, madje këtë e kemi dokumentuar dhe në fotot arkivit ton, pra pas datës 17, mes flakëve. Pas datës 17. Po, foto që janë bërë nga Tirana e shkatruar mbas lufte, që i kemi në arkiv, në mes flakëve të rrugës Kavajës, pra gjithë kolona gjermane largohet rrugën e Kavajës dhe diku pa shkuar te Instenjishi, pra aty ku është rruga pa dalë te Instenjishi, te zoja e Këshillit mirë, po, aty ishte fush, sigurisht kishte gjë, kthehet edhe shkon përqendrohet në aerodromin e Laprakës, që tregohet edhe atje në hartë, dhe që aty vazhdon drejtim të Vorës. Marenglen, për sa kohë thoni që ka foto që evidentojnë largimin e gjermanëve, shkatrimin e rrugës Durrës të Kavajës pas datës 17 nëntor. Atëherë pse po ju ngacmoj pak tani në fund. Pse historiografia e quan datën 17 nëntor, datën e çlirimit të Tiranës? Jo, ju lutem. E kisha fjalën evidentimi me foto i djegjes dhe shkatrimit të rrugës Kavajës. Ju thoni që shikojnë trupat gjermane në ato foto. Jo, ndoshta u shpreh gabim. Rruga e Kavajës, e cila në fotot e bëra mbas çlirimit, pra mbas largimit gjermanëve, është e djegur në dy akrat. Pra vërtetohet ajo që thuhet në raport, që u vu flaka rrugës Kavajës dhe në mes flakëve u marshua, mbasi u larguan pra kundërshtarët, u dëbuan me grupe sulmi dhe e kisha fjalën që mbështesin dëshmit njëra tjetrën. Këtu e kisha fjalën, pra jo fotot e gjermanëve. Në Tiranë ngelën robër gjerman. Pra robrit e fundit gjerman që janë larguar nga Shqipëria janë në vitin 52-53. Është një listë, pra në një vlerësim të përgjithshëm, thuhet që janë rreth 230 të riadhesuar, por unë e kam parë më tej këtë në bazë të dokumentacionit, në Shqipëri kanë ngelur 800 deri në 1000 robër gjerman. Dhe çfarë bënin këtu, ku jetonin? Pjesa më e madhe e tyre, pra ose vdiqën nga kushtet e vështira, ose u vdiqën nga mungesa e ushqimit, u keq trajtuan në gjithë me radhë. Duhen thënë të gjitha këto. Madje ka raporte të shkruara në arkivin e lidhjes popullore, këtë që thash të Kaselit, pra të rënëve të luftës, ku japin dëshmit, ku ka dhe dokumentacion për këtë gjë. Pra po themi nga 800 deri në 1000 robër që ngelën në gjithë Shqipërinë, që u grupuan në Tiranë me urdhër të pushtetit asaj kohe, vetëm 234 diçka e tilla arritën që të largohen. Dhe e fundit që ka ikur në vitin do thënë më vonë se masa, është pikërisht ish sekretarja e generalit SS Fitztum, pra të parit SS në Shqipëri, e cila u kap në morin të Kukësit
ku një autokolon me personelin e legatës gjermane, ku ishte dhe gruaja konsullit shqip dhe shumë gra të tjera që kishin punuar në Shqipëri, po shkonin për në Gjermani. Një pyetje e fundit, si ka mundësi që kjo më bën përshtypje, se ndërkohë, për shembull me ish ushtarët italian, themi trajtimi që i bën shqiptarët, ose të paktën nga ajo që kemi marrë nga propaganda apo nga edhe dëshmi sekondare, ka qenë shumë herë më i mirë. Pse ndaj gjermanëve ky qëndrim kaq i ashpër? Më vjen mirë që e tha se do më kishte shpëtuar pa e thënë. Sepse dëshmitë e robërve gjermanë që u riadhesuan janë që deri në momentin që nuk ishte ardhur misioni sovjetik në Tiranë, ne lëviznim të lirë nëpër qytet, thonë robrit. Në momentin që misioni sovjetik erdhi në Tiranë, ne na ndryshoi jeta brenda natës. Hakmarrja e Stalingradit. Pra është një udhëzim me sa duket i misionit sovjetik për t'i trajtuar edhe kjo është, unë e besoj sepse janë dëshmitë cilat nuk mund të hidhen poshtë. Pra, nga fjeti që bënim në vend thatë, na futën për bodrume ku rrinin deri në mes me ujë. Pra, vërtet një trajtim njerëzor. Dhe ndodhi pikërisht në këtë kohë. Një pyetje e fundit për ta mbyllur. Këto dokumenta, pasi ka dhe një të paktën nga historiografia komuniste, është thënë gjithmonë Marenglen që Shqipërinë e shpëtoi Enver Hoxha në konferencën e paqes, pasi ne desh na radhitën me vendet bashkëpunuese me Gjermaninë. Sigurisht ne kemi patur qeveri kuislinge, kemi patur që nga koha e fashizmit, dorëzimi kurorës mbretit që ju bë mbretit Italisë, e më pas tek qeveritë kuislinge viteve 43-44. Këto dokumentacione gjermane, sa vlerë kanë për të vërtetuar të kundërtën? Që pati një rezistencë dhe Shqipëria e meritoi të radhitet me vendet fitimtare të luftës Dytë Botërore. Pikërisht ajo që sapo thatë në fund, pra dokumentohet qartë kjo rezistencë, dokumentohet qartë se cilët luftuan kundër tyre dhe cilët bashkëpunuan dhe u ndihmuan gjatë këtij pushtimi. Sikurse duhet theksuar që nëse ballafaqojmë dhe me dokumentacionin shqiptar, ka ngjashmëri në shumë pika në interpretimin, po i them teknik të historisë si mund t'i bësh. Sigurisht pastaj aty ku shkruaj hyn dhe ideologjia do të ndryshonte. Po ju sjell një shembull. Në mes vitet 70 u ble një set dokumentesh gjermane nga Instituti i Historisë së kohës. Mos gabojmë, ka qenë në profesor Plasari, Ndreshi Plasari që është marrë me atë gjë. Dhe unë kam parë këtë dokumentacion sot që e kemi në arkiv dhe kam parë se si janë selektuar pjesët që duhet përktheheshin. Pra kjo po, kjo jo. Pra është përdorur në mënyrë selektive, por dokumentacioni i mbledhur, po ta krahasosh dhe me atë të hartuar nga Shqipëria, siç thash, është në shumë pika shumë i parafër dhe plotësojnë njëra tjetrën. Pra, po të jesh ideologjinë, në thelb nuk ka asnjë ndryshim. Unë te kjo pjesë e këtij debati nuk futem dot, po gjithsesi ishte një rrëfim shumë interesant i luftës Dytë Botërore, parë nga ngjarjeve kryesore, personazheve kryesor, parë nga dokumentat e atyre që qëndruan në këtë vend për 14 muaj rreshtra të nazistëve gjermanë. Edhe vjen program fal kontributit tuaj. Marenglen Kasmi, falenderoj shumë për këtë rrëfim të veçantë. Ishte vërtet kënaqësi. Ky ishte pra rrëfimi i luftës Dytë Botërore parë nga sytë e gjermanëve. Ky ishte programi sot. Nga unë Sokol Balla, natë mirë. Për aq kosa, një debat historik kthehet në një debat politik, emocional dhe aq më keq ndonjëherë edhe në debat përfitimi, atëherë impakti që ka në shoqëri kjo gjë sa vjen dhe bëhet pra më i fuqishëm, palët ndahen. Ne kemi nevojë për një reflektim kombëtar në pikpamje të historisë sesa për një pajtim kombëtar. Nëse ne presim që edhe atë dinamik që ka patur lufta Dytë Botërore në Shqipëri na e zgjidhin nga jashtë, përsëri besoj se nuk jemi në anën e dur. Për të mbyllur atë dilemën, nuk do thosha dilemë, atë debatin ndonjëherë që bëhet, ka qenë Gjermania para gjermanët pushtues apo jo, kur vetë thuhet urdhri numër 1 për pushtimin e trojve shqiptare, mukja pikëspari skicoi gjithë politikën, pa rezultatet e mukjes skicuan gjithë politikën gjermane ndaj Shqipërisë. Shqiptarët në vazhdimsi gjatë gjithë historisë tyre kishin shfaqur këtë rezistencë. Këtu kam parasysh po të doni themi dhe për rezistencën anti-osmane.
që interesante është që rreth e rreth për në gjithë territorin luftohej, ndërkohë vetëm në Berat funksiononte. Pra është një marrëveshje lokale, forcat e ballit kombëtar ishin bashkëpunëtor dhe luftonin dhe vepronin për krah gjermanëve, pra forca jo vetëm që i armatoste, keni dokumente më pas ku jepet municion, por po ashtu edhe i shëronte. Po të shikosh bilancin që bëjnë gjermanët për pushtimin e tyre në Shqipëri e quajnë një pushtim të suksesshëm. Më shumë vlerësime gjen për Mehmet Sheun, madje edhe pozitive, në pikpamje të ushtarake, se sa për Enver Hoxhën, pra është gjithmonë njëri në mjegull, pak në të gjermanët. Kanë të drejtë gjermanët kur thonë ishte Mehmet Shehu personi më i rëndësishëm i asaj kohe? Për mua po.